mëngjes. Dritën e homer rena, hajtjet e unë gina. Shumë isha se si djesitem, ja unë vetë unë gina. Unë e veqë lypi punën e punën, sot më ik mu, pak malqojnë mjekë rëdhe pse më. Dasht dhe të dua, unë ty moj vetull ho. Të kam dasht dhe të dua, unë ty moj vetull ho. Por ti mje largua, dhe me gojë së më forë. Por ti mje largua, dhe me gojë së më forë. Gjyna për shpirti ti. Ti as pak nuk bate. Gjyna për shpirti ti. As njëherë s'më kënaqe, veç më sole irdhi. As njëherë s'më kënaqe, veç më sole irdhi. Tra dërmend moj, fjallët që mi këndru. Kanë me tra dërmend moj, fjallët që mi këndru. E në dhe kur do të mullone, ti ke me më kujdu. Në dhe kur do të mullone, ti ke me më kujtu. Ti as pak nuk bate, gjyna për shpirti ti. Ti as pak nuk bate, gjyna për shpirti ti. As njëherë s'më kënaqe, veç më sole idhni. Kënaqe, veç më sole idhni. Ti as pak nuk bate, gjyna për shpirti ti. Ti as pak nuk bate, gjyna për shpirti ti. As njëherë s'më kënaqe, veç më sole idhni. Më kënaqe, veç më sole i dhni. Faleminderit. Aleksandër Gjivani nga Budujeva sonte në prallë më të banë. Një duat të kitje për juve. E na fillimisht, ata që nga mbojnë gjallë i falendrojmë. Kolegji maj mamë në Kosovë, kolegji Fama në Prishtin, Gjilan, Mitrovic dhe në Prizren. Me drejtimet, lirisht, mëni me duat të kitje. Ekonomik, juridik, psikologi, shkenca politike e shumë e shumë drejtimet tjera. Shkoj me ujnë grand, me gaz dhe pa gaz, prodhin vendor. Pini, lanu, që ka të dëni bani me do, maj mirë është. Shkoj me Dino Kompaninë e Lipjan, i cila meret me shqitin e qeramikës dhe prodhimin e betonit. Banesat 12 katë, me leje. Shkoj me Mondial Park në Slatin, restorondi maj bukur për tas, më dha hengje dhe konferencat të ndryshme. Në Gjilan shkoj me Ceni Kompaninë, cili cenë, qaj që ndërton. Banesa, të metrajëve të ndryshme në Gjilan me të bukrat.
E kemi edhe studio Urban Record që merret me fotografimet dhe mirëmbajtjen e rrjeteve sociale të trollë me të fanë. Po jo, që ta si vrojë vishtit, që vrojë kënë njerë. Me imrume njerës. Hajde. Ajnë që ta pëdjeves. Së të mirë, këkan! Ku që të mirë? Që të njerët? Ajnë që të mirë, a më së këni bukë, që të dojë i këni rritë, kështë ju. Njerë. A po hezë, dojë se i kam të punë me këta, unë shkosi. E po hezë, që i kam të punë me ti, në që këti gjatë mund që të fjollë të njëjta. Unë e këpëdu më bëmë modernatore, si kur të modernatore. Sikush? Sikur që? Dvi ndo pjesë tjera, po hec, hec, hajde. Pide, pra, pa, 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 me shkrive! Hajde! Hec, më le qëto paja veç pak. E më redoj. Urno. Sa interesant, kri du bë... Dubaj. Oh my god, jo, më dëbaj. Po kri du... Dubrovniku? Ha, Dubrovniku, jo, du sen interesant, më domi mu. A, du sen interesant, okej. Po valohen, kesh tu ecë me një shok edhe me një shok. Aha. Dhe me thonë me dy shok. Me një shok e me një shok, me dy shok. E me tani të shkotikon, të shkotikon, të shkotikon, vi shkotikon po në semaforin e Koç. E vë unola me prit, për me prit atë njërën qeter, që është bra jo qetra. E kuqe. Që e kuqe, e kuqe a ken, jo qeter, se du të mjeca jo. E gjelë për ta. E gjelë për ta. E gjelë për ta. E gjelë për ta doj. E gjelë për ta doj. Gjelë për, gjelë për, kuqë bërë, gjelë për. Haj që dora, dora, hajde dora. Dora, dora. E gjelë për, hajde. E gjelë për, hajde. Bravo, bravo. E veç kur të jo njës do njëra me kalun të kuqen, e vetën do njëra do plaka, veç kur të më ka këfi një plak, fa, ik be dreq atje. Pasha po, kur t'i ka orë t'kjerim, iiii, buhe, ka shkeli. Lohun! Pasha, o, bu mirë t'u buni. Da, në gjina plaku dhe këtë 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 E më ju, si kam shto, guni. E kam unë, po se kam këtu. Për një mes. E kam anena, ne. Isë interesant. Interesant është. E me tani, pa me lëndeni, që të minirat. E vi tani, vi që këtë ju nëllë do kjera, për pëdjem, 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 thash që e ka fot bre qëke, pëdjem, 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 pëdjem. Që të ke? U falja ka mundë si pak më ka dalë, fa se pëllë keq fullunë, te haloma keq fullunë. Pa për pëdjeva, pëdhe me shku. Po, pa djeva i foj ke. E vetani ato një shok edhe një shok që kanë qëtu, fa po, po, për pa djeva, për shkujna. Oke, e në jeti trak, e vej në shku të pa djeva, ato dë njërët mira, të nejtë të nejtë, e vej u bo ka që nota, shumë ma vunë se nota u bo. A di se shumë nota u bo, u bo ora njëtë notës, vëq kur t'ka orë në zo. O, fa kërkelon me duqa, repite me kompira. A kërkelon, po, kërkelon. Po, po, fa kërkelon me duqa, repite me kumpira. E vish kur ka bon ju një qitra atje, fa edhe një për pleq. Qish për pleq? Për pleq, fa, ju nuk e di unë qa, fa. Nështë ku me ftaf të konë është në njësën. Jo, jo, fa, për pleq një. E me tani... Qish për pleq doj? Po qash të doj, nuk e di, a i për pleq i shkunaj. Qish për pleq? Po për pleq i shkunaj. E me tani... Pleq, qish shkunaj për pleq doj? O për pleq e qitën të psi aty, a i shkun si kur burek me gjaf. Ha, për pleq! Për pleq, A jo është të dhe për 3, po quët për 5, doj? Ja, vala, doj, për pleq i fëjshin ata. Unë vala hovet, o doj? A je plak të ja? Jo, po i për ton është. Në lë, të kanë të duru, va. Po, s'ka lirë, doj. Së në qërësant. E me tani, vi që shina konë që atë të turi, ma smire, turi, turi. U rreshë, da? Që turi, turi. Tu rrejde që shme, ku në rrëshë doj? Ju e në sinare, po janë ku në tri nusi që aty të që i shpia. Kur të kangon ju në fa, hën e shko më fa të këkë këllona me duqa. Tju të shkollat e për të nëllë, iki, iki, iki. Hipin këtën e dytë, e vetënin e qeter, e kish pos në dhe shka qështu si mërmëla kish kon, e va në lukë, e përzik e shtu dhe shë, që po përzina ti supa? Fa, po supë bëdolla, fa piti jam të qita speshe dhe shumë falu nësë dita. Bruma, këllon me rena, buon zë vënishtu. E përzike, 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 përzike. Ajo, pitë më re qëtë ke ka dole një harë. E veçani, fa është, uaj, qëfar atmosferë, shumë interesant. E veçko një fmi, aty, jo një fmi, po një njëri, e kesh pos emrin Lek.
Hysh? Lek i Shqipnisa, zdi që e shkuna. Jo, doj lek, lek nështë ta. Që lek, unë e di, lek i fëshën, o lek, o lek, shkun shëtore, e shkën këtu ngo. Mi shkur u këti njerë për shëtore, ta babja për mi abdojrë. Po garant lek, unë nuk shkan në Kosova, po? Nuk shkan, viq euro shkun. E viq tani, që është të qek i ta tani në atë që të organizum, dikush në qëtë këni kërkilon me tuqa, dikush në fli, dikush në pite, dikush në... E vi fëshën tejten. Tejti ju fëshën që atë në sanëf qajtë. Ju një më konë të shtunen. E që është tajtën i kanë thonë të i konë të shtunen? Po ata i fëshën kritë sa kina me bo tajtë, tajtë, sa kina me bo në të pritë, është ku kërë sa dhe në me pritë në hunger. Me ba, me bo të shtunen me haunën tajtën. Nuk e di ata i fëshën tajtë, tajtë. Jo, ma nuk e thë, jo e doj tajtën, trajtë. Qa shtu i ka bo trajtë? Me ta vëzë libe. Si ma vëzë libre? Sa për doj e full shqip? Unë e doj valoj trajtë doj. Që trajtë, o të tajtë i kam fotë në së dojtë. Nej, nej, trajtë i zbin dhe lef të bi tajtë, në trajtë, pite! O, pite për doj, pite për doj. Oh my god! E vi tani, ata kish, ju kish nol shpëreti, ade? Qish? Shpëreti ju kish nol e gjuve. E vi rrim nuk pat, normal se s'ko rrim, po ti e vjana që në rrim në ty në po. Po valoj. Nej! Shem interesant më ka tuk doj, me qira dhe qish më romantike, po të nol s'nollet kur rrim, atë jem putje punal, kish shumë interesant. Po jenë gjemani? Po jenë gjemani s'nollet. Po jenë gjemani s'nollet. Po jenë gjemani s'nollet. Po jenë gjemani s'nollet. Po jenë gjemani Qëta e ki pak mirë, doj se më mirë kënë janë me shi uqirat e kështë është. Eve kur ka bo, ajo nusë janë ju në ka shku me mordë dë gru, eve ishti një ato të sjerëmi, edhe i fryke. Dhe shë për frynë dhe të lakta. Pasha të bunori i ki mordë gruta? Veç në ka këshirë që shtu njërë, po të bunori. Pashe, pse ishte një gjutë ju në bunori, mëne ashtu? Ku keni pa me ishte gjutë në bunori, pështë që s'pët vezët? Ajo, veç kërë matë pa frimë, dojë, trakë. Nuzja. Po, fashë më falë, ata firin në ambulantë, thashe ta firin burin tënë me tja frimë pak. Fa, me që më pëpëllë që në që ke dita. Thashe, që më rejë atë, me ta thirë burin këtë në më safer me të frimën. Thashe, jo, jo, hajtë më se ferheq. E vë tani, e ko pa e fryva unë doj. Nuzën, po e fry... E kisha pas fry shumë doj, po doj, kur ka pëllësit. Nusja! Kërësit këtë që kam për për mas. Se ku me di që shë kom fry u në adjen. I ki fry kec doj. Që shë të për këtë që kam. I ki fry kec. Po garan, po më vakja që kom fry kec. Edhe, ma vi. E vëtane, ajo disa vizë shpëritit, disa vizë ato kritë qeni që kam bu, mu më kishë zonë gjume. Ki flajt? Kum flajt. Eve tani, kur im qu me në qesën e lumë, tërë të me ndu se halë është nota. Kur po këshyri doj, të psia të tejte, si shinkun që prastë. Në trejten. Në trejten, në trejten, po. As kishë pos kërkelon me duqa, as kishë pos asën pite. Eve shinkun vishë do asit speca, vdo, adin që ju specat me bish? Po, jo. I këshin hunger specat vishë bishtat, ja këshin lunë, dhe foret, ja këshin hunger. Kërë, fa, i kina hunger më repro, më s'ki hunger tja, fa shu në kun flejtë, është se më kini që pe qumet. Pite! Fa, o, i në orë me qu. Po, fa, qa që flejtë, o, lëm, fa, në u ki vinë me qu pe qumet. O, lëm, po, fa, shu, o, lëm, i kun qu flejtë. Omel doj! O, lëm doj, o, lëm. Omel doj, ëmbël, ëmbël. Ëmbël, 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 besi, qërë qërë këmë bëtje. Doj, gatë ki bërnua. I shola, be doj, i shola. Shumë ka përzotë, i butola. Shumë, je, shumë, atë shumë pash. Kënosa të në bash, najsë je. Unë e kohë në doj qëtash. Jo, përsi në me kohë, jo, është në trend më konë. Doj është në trend më konë, dije mirë, po. Është trend me konë bëdollë, sa mirë këka. Nuk je normal pëjës mire. Apo fudët me konë i trend për me konë bëdollë, po. Po, po. Se interesant. Eve tani u idhnuva me ata njerat, eve kom ik për aty se se më kanë lënë tajten me hunger, eve kom me shku një tajte qeter, kom një hunger ki cene. Në tajten? Po. Vlamo. Që tu tajte qeter. Në prapë s'ka hunger pite? Po s'kom hunger në qëna. Jo, nash me kima hunger doj. Ama që të një pite? Po, ta qes një me rrath. E një kërkilon me du qa me qa? E kërkilon njës me rrath, ta qes dojen jo. Me rrath, me rrath. Po, doj. Mira, kreve? E ju se kreva, doj se me kre është për me kre, për e për fundove. Qësë fojnë në gjithë mreketing? Jo. Marketing shimi pas pak. Mreketing shimi pas pak. O doj. Sa bëti këmë fund? Mësau që trija, mësau më lje me thonë marketing. Në zera doj ma shpejt. Marketing, në thash. E se? Marketing shimi pas pak. Një duha të rukitje. Ciao. We'll be right back.
shë prej se largu më thua të du ti më bën të jemi dehu raki pa e provu më buz që shë prej se largu më thua të du ti më bën të jemi dehu raki pa e provu më kaza me Më kazan sevdaja, qka do t'vaj moj vajz me ty Zemra don me mlan, për ty o moj zan I thej kodat një nga një Më kazan belaja, më kazan sevdaja Qka do t'vaj moj vajz me ty Zemra don me mlan, për ty o moj zan I thej kodat një nga një Ta shukë gën po të knoj Se të dëshuroj Më kaza belaja, më kaza sevdaja Qka do të boj moj vajz me ty Zemra don me mla Për ty o moj vajz I thej kotat një nga një Më kaza belaja, më kaza sevdaja Qka do të boj moj vajz me ty Zemra don me mla Për ty o moj vajz I thej gotat një nga një Bravo! Qka do t'boj moj vajz me ty Zemra don me mla Për ty o moj vajz I thej gotat një nga një Më kazan belaja Më kazan sevdaja Qka do t'boj moj vajz me ty Zemra don me mla Për ty o moj vajz I thej gotat një nga një Falim derit Ja, qka jem në daletën e pej dëmizave, për dojnë me mhongër dhe në bub... Gjithë kun për dojnë me mhongër. Më ka hi njën në fur, edhe nuk më isha me në zonë, dekën këtë më apru. Edhe më rani kur thmive, thash në ashti bjento. E më në të vëmë kur thënë ja qita dëmil, edhe e këshërsha, nuk rajket diska këshyra, shiko kur tak kur tha. Hëh, mini ish ranë kur thë. Thash, pa nuk e kumë qitë për ty, bre, djollë, bre, qa ke bokë shtu anë i në knena, i smësha, minë zonat, farmiza, kërë vjenë që shtu që i bënë, t'i shonë me familje, me rëbë, me qka kodë gjollë, atë dekë t'i shonë. E vendohë, sa thash, ti më shefë, në një ditë e më shefë, amas një gotët plastikës. Erë, tak, t'janë gjesë për kome, e t'janë gjesë për fyti, tak. Mizës, thash krejt rëbët, familjen, krejt qka kje, thash edhe marimongat, mas bëjleri, thash ti... Pedin, thash ti. Ma krejt diçka zvzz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 
10 qa njerës, erë një unë në lokal, aty në furën tem, dora i shkoj këtë zhakë për tuke. Ma fshike dy gjemen me dorë. Tha, zëtni, tha, ma ke zgotë, tha, dorën, tha, me këtë bukët e tua.
Thash valoj, thash është e vërtet, thash si buk t'i këm, thash pak për mu me zgotë gjymtyre, kësi sene, thash unë e buk për qataj bëj, për dore, thash për mdoke që u zgotë pe i bukve t'mija, thash far buke ke ungër, thash gotë, unë i bëj 4 ore, thash. Edhe, tha, vjo, tha, ty dohet me më përgjesh, tha mu, tha, për dorën të, a mi shkoj ke zhak. Thash, a ki rëp, tha ju, thash, ledhen ven rëp i zho, dorën. Edhe, tha, jo, jo, tha, ty dohet me miqit, tha mu, 500 euro, tha, për që dorë. Thash, që se për thëm, a për më del pe i lokollit, se dorën të pas ka shkel, valohë, thash, dohës të jam. Tha, për një mea, thash, po, valohë, thash, ta ka shkel, dil për jashtë, dil për jashtë. Edhe, duelaj, nejse, erë një qikë. Tha, më falni mirdita. Mirdita, thash, më fal, tha, mirdita edhe njëherë. Tha, hej, mirdita, tha, a keni, tha, buk, trash, pak ma të shkurt, si të ma të gotë, tha, edhe shumë, shumë, shumë të holë. Thash, më falni, thash, po asi bukës, thash që po lypti, thash ko ke shumë e bukur e sene, thash po nuk ka. Tha, pse po folë që shtu, atë ka ro gripja, thash, në të më pastro mu gripi që po folë që shtu, thash ty të pas ka ro kanceri. Edhe për një men pëlqejke, për një men pëlqejke, për nuk desha qyshmja shpreje dashërin, nuk desha. Edhe, tha, a kini qa si buke, thash jo, unë e veç buke 4 ore këm. Edhe për një me, unë e bëj veç buke 4 ore. Se i këm speciale, dhe me thonë, për me hjek borkun, për me shtu kiloza, për çka duesh. Veç ti e lypë, unë e për çka duesh, ta jepi atë far buke. Nejse, pak diqysh ja gjeta, ja bona një zidhe, ja vash 2-4 ore, thash meri provej, thash edhe hajde apet, thash edhe e lasht, falë, apetin, kështu. Edhe ajo duel, kur hinin një lypës. Mas asojna hinin një lypës, tha, a keni, tha, dëpore, tha, për bëk për mbyjnë. O, mërë gjëna, bre, shumë pejtina, mërë gjëna, i nëzira 5 euro ja vash. Edhe dul jashtë kur hini, tha, bë një buk, thash, po, më në qyshja, tha, që 5 euro, thash, po, faleminderit, i mora 5 euro, ja vash një buk, ja ktheva kusurin e, po, buk të nomi, edhe shkaja, erë njoni e parkej kjerën për lokollit e më keqë. E latë që aty dul dika. E tek marrë, unë e dule aty, këshurë, pret, nuk erë një hikë kjerën pej para lokollit. Qka me i bo, thash, këti kjerët unë e kështu që pëmaloj njerëzit, keshëm. Edhe, qkaj, e morë rëndzira pej tigle, e kom një grajz, e kom zonë që një një vjetë. I shorit është, kujna t'jalëshej, e bën blu është. Ukun, i hinë vesh, uku t'i delë për bëfe, në ta t'lenë, dekt në vend t'alenë. Thash, këci këci gozit, ja qita një kasik e hëngër, thash, bëni tërë kërët. E shdu ku kërën. Erdhë boba jem, tha, Sherif, që boba na e mirë, thash, që shi e, tha, që bob, thash, që kje, thash, që ko, tha, kërën, tha, ku male? Qysh? Tha, kërën, tha, këm lënë, thash, që të varale koli, tha, se boba jem në me ka njës mu rritë, thash, se këm posë shumë dvogel në tegull dhe mojsha, po, thash, u rritë, po, zoni ka me t'i hull. Tha, kërën e këmë lënë, thashtë të, thashtë, baba kërën e të, thashtë, në kona, thashtë, po, loj, thashtë, pasha zëvëtin, thashtë, po më duke të e vedhe në hojnat. Tha, për një me, thë më zbajgore, thë, këtë policia në nëngnina, dhe duel, nejse duel, baba kome mytë kërë shkete shpia, kërë të mërë veshë, në që ja këmë lëshu grojzin. Erdha e fem në apet. Falni, tha, mirdita, u shkriva krejt, nuk përdi që ka me të fola, që ka me thona, a keni nej fari dejo që ka me thona dhe tash që tu, a për dëni me mja shprej e dashurinu në ajo? A për dëni mja shprej e unë e dashurinu së tash ajo? Ja shprej e jashtë dëne së tash asojna. Aleksandër Gjovani, një duhet të këti për ju edhe një herë. Faleminderit. Shkolla mesme nga Podujeva, Aleksandër Gjovani. Jemi rikthyer në pjesën me Musafir, sonte kemi një debat shumë të zjarrt. Pas një debati se e mbani mend të gjithë shikues të dashur, që e kishim protagonist Hoxhën Bajramjekiçin dhe Burdushin, jemi rikthyer sonte edhe me një debat
por pak më gjanë, lidhur me sehiret, fetë dhe shkencën. Se kush i shëron, kush i ban dhe kush i zgjidh, do të flasim sonte përfundimisht në prallë me Tupan. Kam thonë edhe njëherë përfundimisht në kërkesë publikut, kemi vendosur me mbajtje edhe një debat në lidhje me këtë temë që është ndoshta shumë e gjatë, se ne as mund ta zgjidhim kur, po sa do pak t'i dhojmë drejtim këtyre gjanave që bukur të ndikun, po janë disa njerëz që po kërkojnë ndihmë të ndryshme. Atëherë unë i ftoj një nga një person të protagonistit, një të atrokit e fillimisht. Shkojmë me Hoxhën nga Obiliqi, Behar Mjekiqi. Hajde Behar, mirë lama dhe mirë se erdhe. Kjo karrige u shpër juve. Dore të rokitje, bukur e gjatë, atëherë shkojmë me musafirin e dytë, neuropsikiatër, doktor Samir Xhepi. Doktor, mirë lama dhe mirë se erdhe. Karriga për juve. Mirë lama dhe mirë se erdhe. Cilën dush, doktor, në dash ullu në karrigën dame. Po shumë i gjatë je, kështu që... Atëherë shkojmë me musafirin e dytë person dhe kemi një pastor, Femi Cakollin. Hajde, Femi. Mirë lama dhe mirë se erdhe. Ne fal, ande nga Hoxha nëse mundesh, nga Behari, ande kise, jo me fal, mikrofonin e kine onën e majt, ande i dirim. Ka duosh në jemi gatshëm. I gatshëm. Edhe ka Hoxha, edhe ka... Edhe ka doktorit. Si zakonisht, unë e për fund e lanë ato që është pak simpatik për mu. I këmë thonë atëherë, mi thonë Hoxha, së mi thonë së sësht, mi thonë prift, sësht, mi thonë drejt, së më mërgëmenja, mi thonë me lasha, apes më mërgëmenja, burdushi. Hajde burdush. Unë në përdush se mi më rama gjithve dhe mi së erdhët me qka me të shërbihuash me ujë pa gaz, a me ujë me gaz. Me pa gaz. Pa gaz. Relaxorët dhe e satë ju shërbihuash me ujë. Inderuar, pastor, me? Pa gaz. Pa gaz. Më përdush e këtë vetë. Përdush a ki ujë tëna, a të betonë, sonë. Dhe se ki... E vina ma vonë bashku në pëtë qeson të ujtëm se i musafiri jemi. Po filloj me doktorin, sepse këta dy Beharit dhe Bërdushi janë takuar një herë në një emision bukur gjatë maraton që kemi pasë për dhe më të panë, që e shikua njërë zakoni shumë, do të filloj me doktorin që sonë dhe kemi studion, neuropsikiatrin, duke i drejtuar një pyetje, a i një shkenca se hire doktor, dhe cili është opinion juaj mbi se hire si njëri shkencës edhe juaj feve dhe i predikus, jo që i shërën njërës me fej, po me shkencë. Cile është ajo, apo ajë mendimi jëtë lidhën me sehiret, si një shkenca këtë fenomen në shëshni? Shkenca nuk e një hishtë si fenomen, se gjdo kush që vjen të unë dhe thotë kom sehire, ose kom bome, ose diçka, unë e di që shë trajtoj në aspektin psikiatri. Së është në pytje ma shumë diçka me shpirtin se me trupin. Ashtu që sehiret, bomet, këto sene nuk i pranojnë në aspektin. E mjekësisë tradicionale. Si dhe të një klient? Do më thonë, këta njëna pjesë e musafirit mi sonë të meret me shërimin e ty në gjana, po neopsikatria, si qëfar mosa merë preventive në ata njerës që vini ju thojnë kemi se hirë, ose kanë, si që unë ju paranoja, ose si kanë emrin këtu në shkencë? Më varsisht për i rasit nuk duhet me qenë zdo sem paranoj. Shumë shpesh njerëzit përshka këtë ngarkesave të maja, përshka këtë stresit për jetimeve të ndryshme, përshka këtë moshës kalojnë për disa kriza zhvillimore, dhe në ato momente ata endim vetën se jënë dishka ma ndryshe. Po së mujnë me spjegu. Do më tonë si pas tje, doktor, dhe si pas këtyne se hiret nuk përgjizdej kanë, si pas tje dhe si pas shkencës, nuk ka? Nuk ka. Mërdush? Një të mpytje për juve, po... Shkenca është duke bolë hollumtime, rrëth magjive, rrëth shpirtit njerëzve, është duke bolë hollumtime, po këto jenë shumë sakta, jenë vërtetume në këjtë botën, vetëm të nënë treve atone pak që nuk kanë me aspektet tila që nuk miret pak mjekësia, se në trevat botën e jashtë me në vendin përrendimore miren shumë e trajtimin e magjisë. Po shkenca nuk për njafë ka qysh? Në më thonë, ju jini pak bishkencën, ju një pjesë e mirën me këtë. Për nëse shkenca nuk i nje, atëhere i nje fuqia e njerëzve. I nje përdushi. I njoj njerëzit edhe kryhet puna. Doktor? Qëtë punë e ka. Mendimin e burdushit? Qëtë punë e ka. Burdushi i shfrytëzon njerëzit cëtë nuk janë mjaft të informum.
rreth ndryshimeve të cilat ndodhin në pjesën tonë emocionale, edhe atë boshllëk e përmbush me sehiret, bome, çkelme, msyshe, krejt çka ka tjetër. E shku nëherë të hoxha ose të bërdushe të nëj i ngjashëm ju, doktor, atë kararosin e me shku? Të hoxha po, se kom plot shok hoxhavar. Po të ta qinë shërojnë kështu? Të bërdushi tash kena me, kom ja marrë telefonin e më ka thirë me shku. Do me shku? Po. Për qëfar është dhja, a vesh për qef? Vesh për qef, me po qysh po shnosh bërdushi. Mësë bërë në e thëmë për mas? Jo. A e sigur? Zoti, femi, mi më më dhe mi së për më të panë. Hajde, shumë. Jo e një pastor, po. Na trako pak për atë, jo fejnë e juj, po këtë loj smundjesh, apo këtë loj fenomenesh se hiret, a ndodhë të ju si komunitet, si manifestohen, si shërohen këtu, a trajtohen të doktori, apo të naj, më stam, njeri që mjerët me këtë punë, po si e trajtohen ju këtë fenomen? Po, të krishterët ndalin për disa grupacione ndryshme, po të krishterët protestant, dëshirojnë që ti qëndrojnë besnik shkrimit shenjtë Bibles, edhe përsa i përket qartësimit të smundjeve, qartësimit të shëndetit mendor e kështu. Në këtë pyetje, ne dëshirojmë të qëndrojnë besnik pashtu përgjigjeve që Krishti dhe profetët e tjerë, si fjale Perëndis, pa që është interpretu për mes tyreve, se qëfar thotë. Ekziston mallkimi dhe bekimi, kjo është realitet shpirtëror. Mallkimi dhe bekimi, po të krishterët protestant asnjë Biblën nuk mund të shohin që ka sehire ose të shkelna apo mëgjia, nuk e di këto. Si fenomen këtu te. Nuk nien, nuk nien. Krishterët nuk nien. Nuk nien edhe të besimtarët e krishterët vërtet që kanë Krishtin për Zotin e tyre, nuk friksohen edhe nëse mallkon ky aja ky, edhe nuk besojmë që mallkimi ka një efekt mbi personat vetëm për shkak se ata kanë një frikë apo një droje prej magjisë së zezë, ata nuk friksojnë. Nuk ka sehire, s'ka të bombe. Sehire, shiko, s'ka magjisë së zezë. Praktika ka, unë po flasë nga burimi që farë ne besojmë, nuk ka. Në praktik ka, dhe më thonë. Në praktik ka, pa tjetër se po. A mund s'muhen pjestarët e fesë juj? A s'muhen me këtë... E, tani si pjesën e dytë për gjithë të në kësuse, të krishterët të stanë besojnë në dy loj shërimesh. Shërimin fizik ne e kuptojmë se është diçka që duhet të trajtohet nga mjeku. Unë mund me thyje dorën apo nuk e di çfarë tjetër. Kam presion me gjakun. Ne të konsultojmë me mjekun dhe i nënshtrohemi kësaj terapie shkencore, edhe kjo është për ne çfarë besojmë, edhe nënshtrohemi plotësisht. Kuptohet se edhe mund të lutemi, edhe lutja është ajo që kryen funksionin kur dikush është smurë ose edhe ka gjakun me presion. A keni ju njerëz që nëse ndodh musmu nga këto fenomene me shku më trajtu? Si që për shambull të ndodhë të hoxha ose të x personi ose nga të rast të bërdushe për shambull të shkojnë njerëzit. Nga pjestarë ta nuk ka, sepse ne besojmë që kur Krishtin e beson a i të shliron, nga kjo fuqi edhe më nuk ka efekt të fuqi e zez me të rogë, shtu popli, jo. Por në familje, në njerëz të tjerë, ne kemi hasur në persona që quen të gjindosur ose të... Dhe më thonë, një farë vëmë ndodhë, po ju nuk besoni. Me pjesëtarët tonë nuk ndodhë, po thashtë e në gjemë në teren që po. Ne kemi hasën e persona që në të... Pregur nga kjo, nga kjo fenomen. Të demonizum, kështu thuhet fjallë ose të gjindosur, po. Edhe rodha e Behar Mjekiqit. Behar, pas debatit ma hershëm, doktori tha që shkenca nuk i nje se hiret, burdushi tha që i nje dhe i shëron ky, i ndëruar e i femi tha që si pas Biblës nuk, po mënoj këta besojnë Biblë dhe nuk kanë... Gjane, dy shërimi shpirtëror, ne besojmë që Perëndia shëron edhe kjo është ajo dy lojtë shërimeve. Fizik, mjeku, shpirtëror, po. Perëndia dhe normal, pëse edhe psikiatrë që kam... Feja Islame. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që keni ardhur. Përshëndes juve dhe gjithë stafin e ju, gjithashtu edhe publikun. Është e vërtet që unë jam thirë të të foli në amën të fejës islame dhe pajtoj me doktorin, se doktorin nuk tha nuk ka, po tha shkenca nuk i njef. Dhe kjo është shumë normale. Kurani, feja, islame, e pranën që ka sehire, ka dëbame, që thotë popli. Në gji. Arabisht i thojnë seher, që ne e përkthejmë dëbame, në gji, ose njana tjetra, dhe egzistojnë, po jo më bëk është dramatike në Kosovë.
Unë nuk e di, kam shku në disa vende, nuk i kom pa hala kaq debatet më dhaja të thukta rreth ty në temave që nuk janë qaq më dhaja më marrë me tu. Se kem shumë tema tjera, ose probleme sociale, probleme trinizë, probleme që duhet me i qita të përpara, po në pesho që ka x njëz, të cilët jenë të marrë me këtë punë biznes. Na po duhet me mos po kështë përdorët kjo punë, dhe pa të kemi e thirë stonë që kush po kështë përdorë, kush duhet me përdorë këtë punë, kush duhet me përdorë këtë punë. O shumë e vërtit që feja islame e njef, Kurani e njef, dhe jenë njerës të posaqëm të cilët mirën me këtë punë, e ata jenë hoxhëllarët, hoxha, i shkollun, ka kry me dreze, ose ka kry fakultet, është imam, është nën patronazhin e Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës. Po, ndërprerje se në mend hoxhës është hoxhë, hiç e merret me këtë punë. Plot. Ka plot. Plot. Edhe kjo nuk është ose ka hoxhë e merret me këtë punë, dallash. A ka mundsi? Nuk besoj që është hoxhë, që është imam i një xhamie dhe ka kontratën me Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës që morët me bë këtë punë është hoxhë dhe punën mbrapa. Nëse ndo Bashkisë Islame a janë ndërprerje atë punë? Unë sot këtu kam drejt me fol në emër të miftiut të Republikës së Kosovës në emër të Tarnavën që përshëndet respektuhit. Do na përshëndes me miftiun. Dhe faleminderit dhe nëse ka dikun një hoxh i cili mirret me këtë sene dhe është hoxh i Bashkisë Islame do t'i ndërpritet kontrata e tij se nuk është hoxh. Nuk quhet më hoxhaj. Del faltor. Mfal, ka plot hoxhallarë që shkojnë. Po i vetë mi tash ky, po vetë për jetë ju shfrytëzuese, pacienta për ditë po ki edhe po shkruan edhe ki filluam me punue. Si po mund thuash që i këto kush ka kontratë, edhe është në Bashkinë Islame të Kosovës, edhe është hoxh e nuk po shkruajnë. Si po shëron ti njerëzit ki filluam me shkruaj, më bë tash edhe ti me këtë. Po vjen mirë bërdush se unë kësaj që kam marrë këtë emision e di që ka pas më qenë edhe një i kemi tu, po, edhe një prift, po. Dhe ne adit i kemi qartë sume ty bërdosh këtë tema që ju ndasht, po sot po më doke që po ki qef pak mu hakmar, jo, po hakmar e ndrejtësi nuk ka. A jo mëllet mu shty, të lukna. Realitetin. Më qef me përfundu, unë nuk shkruj, dhe unë jem kundraj hajmalive, dhe a njëri cili shkru në hajmali është faltur, i rrumullaksun, komplet. Unë ju kënoj Kur'an, si që hoxhëllar tjerë, vin njerëzit, 70% prej tyne janë për qatë doktorin, një për qatë hoxhën. Po mu më kanë tregu si shumë ke qëkruat. Lutna, bërdusht, ka tregu, unë përfoli sinqerisht. Dhe unë, mrapa veti, e kom një institucion të madhë që është Bashkësia Islame Republikës Kosovës. Mu, unë përfasion të kush, është Bashkësia Islame Republikës Kosovës. Lutna, unë e kom mrapa veti miftiun, i cili më kontrolon. Dhe jo vetë miftiu, po dhe këtë, unë jam kryetar këshillit të Bashkisë Islame. Nëse dëshmon faktet? Nuk ka fakte që Behar Mjekiqi, që ky hoxha që është pranë teje, dhe po foli këtu hapta qytetarëve të Republikës së Kosovës, që unë e mirëna me shkrime, nëse nuj, o tjetër sen. Mi fry nuj, të lutna. Ti pja fry nuj, te pja shku në e malinë, për jave të jave. Për qëtë arsye, kësha pas qef, nga, ne këtu kemi ardhë gjithë shkollun, për pos bërdushit. Doktori është i shkollun. Ja, dhe unë jam i shkollun. Mendoj që do të me kanë biseda pak ma ngritun. Jo me kanë bisedë lojnash. Nuk e bëjmë. Mos ta ndërprerim çetin në fund. A ka hoxhallar që në emër të hoxhës po bën mashtrimin në popull? Ka. Po. O përdosh vetëm ti. O përdosh. Unë ta dëshmoj. Po do vjen në fund me çfarë po bën. Po. Pa ta dëshirë, jo s'pe vesëm tash ti. Veç mas e tha jem të njëjtan, po del si jem të njëjtë. Një rangu. Ai mund dëgjoj megjithëse nuk e marr. Kisha pas dëshirë unë ndëgjova rën pe doktorit. Kam respekt madh ndaj gjithëve. Nuk kam personale me asken. Kjo çka jemi punë. Çka jemi të bëu këtu, besoj që kjo do të jetë mirë në qytetarët e Republikës së Kosovës. Pika e parë. Fal, ky debat është iniciuar pikë parë nga publiku, i cili ka shkruar me qindra mesazhe që mund t'i dokumentojmë dhe mund t'i bëjmë publik për një debat të dytë, për arsye sepse disa njerëz nëpër Kosovë po e kanë përdorin këtë lloj ndihme të popullit dhe kanë shndruar në biznes. Sonte do ta dim kush duhet me shkruajt. Kush shërën, kush nuk shërën, edhe të vojnë të punë kësaj pune. Nuk ndërprej mo. Këtu, së është problem.
Këtu ka hoxhëllar, s'ka hoxhëllar. Ka njerëz të cilët hinë në adresën e hoxhëllarve edhe shiten që janë hoxhëllar. Dhe ki plot që e shkruan ato hoxh filan fisteki. Hoxh vetë shkruan. A s'është hoxh? S'është hoxh. Kërku nuk e nuk ka ndaj argument ose ndaj identifikim që ai është hoxh. Ka sen hiç nuk ka kry shkollë për hoxh, ndërsa se për këtë meje unë kam kry shkollën fillore në fshatin Shqipitull në komunë të Biliqit. Të mesmen e kam kry me dresin në Alaudin Prishtinë, fakultetin gjuhën dhe fakultetin kam kry në Jemen në kryeqytetin Sana dhe kam marrë në Kosovë diplomën bërdosh. Nuk jam njeri mashtrues i popullit. Lutna. Dikuj që nuk e ke shkollën e kryen. Edhe unë kam shkollën e lartë kryer me fakultet në Zagreb. Shkolla e lartë komunikacionit. Kjo si barabar. Shkollën e lartë komunikacionit. Ja, ose barabar. Unë mënyrë shtë... Që? Mënyrë shtetërore, shkolla e lartë komunikacionit, do të kesh respekt. Ja, unë... Po, pove që jo më marrë me shkrimi e ti, se shënë shkolltone. Kjo është zanat. Zanat i babës është. Ja. Zanat i babës. Ashtë profesionit traditës djetër. Lutna. Zanat baba mund të alen me kanë farkatar. Ja, ja. Zanat baba nuk mund të alen me kanë profesor që është doktor mjek. Ose unë njëmë që jem huqë, nuk me jadha e vladit temu në diplomin që është huqë, për dhe të me shku me mësu jarani. Dhe të me shku me nejnë shkollë, dhe të me u shkollu, dhe të mu integretu, dhe të me mbritë. Una jem nuk lidhë me tonë, të lutëm. Vesh një sekundë. Une huqë si jam. Baba nuk mund me talon amanet, as nuk mund me talon ty miras, që thët popli, trashëgimi. Lihet. S'lihet trashëgimi. Po, lihet. O, zëtri. Ti thupi vetë të shtu të qetë. Këtë profesion e kemë babë, babë gjësh e stër gjësh, është kuha gjatë. Që mire me këtë zeje? Më falë, hëtë lutëm. Vesh nëse ka mozime në dërhy. Babë, babë gjësh e stër gjësh. Babën të njofëmi, ka vdekë. Po. A i ka punu këtë punë, sigur ti. Babë gjësh i ku ka qenë. Se unë e di që jeni të komunës Lipjanit, lutë në përdojsh. Jes, jem të komunës Lipjanës. Kajtë një përdojsh, nëse ka mozime? Bërdosh, më jam një këtë të lutëm. Këtë që informunë, hoqë. Jo, unë të këtë të rëmë. Unë të këtë të familjet të anë, bërdosh. Mësë të bëjmë të këtë të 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 mos ta koncentrojmë debatin vetëm tek ju, se kemi edhe dy mysafir tjerë. Nëse ka mundësi, unë kisha kërkuar falje pej te dhe pej këtyn e dy vetëm te qes që ta derin stan. Bordushi thot babë dhe babgjysh jena pej fshatit Peçan. Këta janë pej fshatit Dobroj e Madhe, komuna e Lipjanit. Vani është për ngut. Lutna për të. Baba jote Bastri Peçani, edhe i shkruan Hoç Bastri Peçani. Pse i shkruan shtëpi Hoç Bastri Peçani? Pse njerëzit e quajnë? Vetëm pse njerëzit. Pse më qitani këy vetë? Pse s'po më quajnë mua Hoç? Mirë, e pse ti më qit Hoç? Pse më qit? Pse mos më shly ata Hoç? Shkruaj tjetër emën. E para, kjo më pari për një llos titullin ton si hoxhallar dhe si bashkë islame se nuk ka asnjë diplomë baba jote. Lutna. Bordosh. Ti, babën tem do të më pas respekt kur ta përmend lutën. Sem të e fy, nuk kem të e fy as ty as babën as familjen. Ti s'ke nevojë mi kap tjetër në përgoj. Na e din punët tona më mirë. Nëse na nuk çumi hoç, neve na vjen mërzimi na thonë. Kërkoj garazia që të mbajnë kontroll debatin kur ka nevojë me ndërprerim, se nuk do ta zhvillojmë debat të tensionuar. Bordosh, hoç, nëse ka mundësi tash më shumë ndërprerjas ti se Janola. Unë ndëgjoj. Zanotin i nderuar, që sa ushtroni pikujt dhe banoni fra historiku të shkurt këtij zanoti. Më thaj se kem trashëgu. Trashëgimi është i parë ju që zhmon me këtë punë. Trashëgimi është shumë i lartë. Dhe kështu të këtë fuqi mbi natyrshme, lihet dorë mas dore, djem mas djalit. Po thu fuqi mbi natyrshme është kjo. Po, fuqi mbi natyrshme. Ka njerëz të mbi natyrshëm, doktor, thotë shkenca që ka njerëz të mbi natyrshëm. Ka plot njerëz që i thonë vetes ashtu. A ka, doktor, a një shkenca njerëz që mund të jenë mbi natyrshëm? Mund të jenë më njerëz se si njerëz për shkak. Më njerëz se njerëz, një njerëz e gjys. Një njerëz e gjys. Si një? A, nuk i njerë. Jo. I ndëruar pastor, thot se ja juaj për këtë fenomen të mbi natyrshëm. A ka njerëz që mund të jenë në mbi natyrshëm këtë jetë? Njerëzimi sipas së Biblës, që është libri i parë që Perëndia ka dhënë gjithë njerëzimit, fletë për Adamin dhe Evën si dy njerëz të parë, çifti i parë në këtë botë, dhe secili që ka lindur nga Eva dhe Adami janë vetëm njerëz, edhe nuk mund të jenë mbi njerëz, nuk ka asnjëri prej tyre. Por është një përjashtim lidhur me Krishtin, sipas besimit ton që ai ka ardhur nga qielli, është një qenie qiellore, hyjnore, është veshë me trup njeriu,
Prandaj është i vetmi i cili ka jetuar në këtë botë i cili ka qenë më shumë se sa njëri. Por ai vet me përulsinë e vet ka treguar që është me përulsinë e tij do thotë ka jetuar më lehtë se sa njeriu. Edhe nuk ka marrë një pushtet till mbi jetën e njerëzve. Burdosh, ku e din ti që njeriu është smut dhe do të mund tajtu të ti e nuk do të doktori, për shembull ose të psikiatri ose të doktori zemës ose të doktori psikologu ose se ty të vinë raste të ndryshme la gjesbeku dhe më herë të vinë. Unë kam me qindra pacienta të që kanë njerëz smundje shpirtërore. Të gjithë kategorive të fesë vinë të unë. Çka shëron ti kështu më mirë ti që e ki për shembull kemi mjekësi jonë është e gjon, ka pediatër, ka stomatolog, ka ginekolog, cilin e ki ti kush specializuar? Pacienti se neurologjia e njeh këto gjëra do sene. Kush i njeh për dush? Neurologjia. Po. Ka shumë njerëz shpirtënisht që vuajnë. Na e dim shumë mirë se trupi i njerit është materë dhe shpirti i njerit është jo materë. Pra, çdo pacient që ka vujtje probleme psiqike, shpirtërore, vezvese, lodhje, ngacmime nervore, fillon mas pari të bëjë analizat e mjeku, i bën gjithat analizat, shkon te mjeku me rregull dhe kur t'i vjen përfundimi, shumë në disa rastev, se mjeku është mjek, mos në lasë zoti pa ta, dhe kështut nuk gjen zgjidhje. Monot rëfëhet, shkon të të hoxha, që t'i fryn me kuran, dhe atë nuk gjen zgjidhje, monot shkon edhe në prift, ose të kisha, se ka shumë rastë në deçan, ku edin kisha, që shkojnë edhe bojnë lutje dhe flenjë të në kisha të. Fto, ftash më bërë. Dhe kështut, njeri u i qënë durët, edhe hupat shpresën, dhe të one vjen e troket derën dhe baba këto e kryn këtë punë. Tash, a baba jëtë, a ti? E kemë në një bablëk për pjetë. A baba, a ti s'po dhjën, tash baba hëmë ka dhekë, tash e kryn baba. Burdush, ku e din të që unë jam smut, ku s'ka lëzëm burë ty? Val, doktor, a një shkenë së fenomenin dreqë? Mas pari, po i përzim do koncepte. Po. Neurologjia është lami e cila mirët me studimin e trunit si organ. Po. Edhe fijeve nervore cilat i përcjellin impulset edhe mundsojnë funksionimin e gjithë trupit. Po. Jo. Përshkak se psikiatria është ajo fush e cila mirët pak ma shumë me pjesën emocionalet njeriut. Me atë pjesën që po e quajmë edhe shpirt, nuk është problem për mu. Po jo neurologjia. Edhe tash, kur flasim për smundje, nëse filloj me i përzi, shka është neurologjike, se në një debate këmë dëgju shumë për epilepsin, që i takon neurologjisë. Mirë po nëse flasim për pjesën tjetër emocionale, ajo është fushë e psikiatrisë. E tash, nëse burdushi, këto dy jasdime mi do, e që shkimi një shnosho burdush. Një zonë. E mësë pari dami që ishtë duhet të më... Shumicin e rastet e epilepsis, po. Burdush, dolem të drejsi. A përëm e ta përbur, ka të zëmë drejt? Shqeqo, shpia kur të niset, niset për i temelit. Po. Dhe kur të prishet, prishet për i kulmit. Po. Kështë që mjeshtit do të me ditë edhe me prishet me ndresht. Normal që komunikoj me ata shpirtat, e mirë, me të mirë, na i thonë të mirë, se i thonë, ju i thonë i dreqë. E që shkështu dreqët burë? Nuk e flasë dot ato. Edhe kështu që me fuqinë e tëmve, edhe arriti suksesin tim. Me fuqinë dreqët. Ndëruar, a një fia juj fenomenin djallë ose dreqë, që për me në burdushë? Së këpë thotë punoj me ta? Unë nuk i di, nësaj punoj na i din, po... Së pasë... Bota shpirtërore një tri lojqenjësh, është përëndia që është qenja më naltë, është qenja mesme shpirtërore që është një riu, dhe qenja më urlët përka afinitetet shpirtërore djali, edhe demonët, satani dhe demonët. Pra nuk është dukuri e fenomen, për është qenje reale shpirtërore. Që egziston? Egziston satanaj, shefi apo gazda i gjithë demonëve, egzistojnë pra dhe qenit tjera më të ullëta që i nën rendin e qenive satanike, shu që egzistojnë është e vërtet. Dëshira, tash,
Unë vërtet kam qenë lajmëru se është një debat këtë ndryshe, jo për, për dreqër e për shejtana. Jo, mësir, na do ta, na do ta, do ta qëmë debatin andej ka protagonistët e hapin temën. Mirë po, ne nuk, ne me besoj që do të flasim pak edhe në mënyrë reale për këto probleme, se nuk është që dikush tash vishmi gjurë njerit në qave, edhe në bota demonike eksiston. Edhe dhe hoqë ndërru në dikit punë, sigurisht, edhe... Edhe ju si person e din, jo si shkencëtar. Për mua ekzistojnë sa në qi prek. Okej, okay, mirë, ani po edhe mend s'mrëshmi prek, njëri ju as i den, as shëshiren, as qepin, as erën, as rrymën nuk preket, por janë. Jo, prek e mund dë shrymën. Prek e vishë që të kesh. Po. Mirë. I den nuk mund është me prek, dëshiren nuk mund është me prek, apo? Erën nuk mund është me prek. Këto e duke thonë. Era është materje. Edhe shpirtin së mund. Era është materje. Mirë, po... Kur fryn, ajo të rëzon. Se është një materje. Më si përzim se në qëka është bota materiale dhe bota shpirtin. Është prekshme, pa prekshme. Njeri me njeriut, apo... Pra, shpëtim, egzistojnë, është. E një feja ju si fenomen ose si janë ekziston. Si shpirtat që ekzistojnë në një botë tjetër, ekzistojnë po. Që na mund ta shohim edhe mund ta prekim. Edhe sipas së Biblës, njeriu kur ra, kur ra njeriu në mëkat, nuk i bind më Perëndis, ai ra nën urdhrin dhe nën ndikimin e botës së errët, që quhet satanik apo demonjake. Dhe njeriu përderisa nuk e njeh Zotin personalisht, jo diçka trashëgume, djali hoxhës, a djali pastorit, a i prifit, a se dhe kështu nuk besoj, po do të mirë personale njëriju të ketë kitë përvoj me Perëndin, dhe rejsa nuk e një ajë personalisht dhe nuk është i shpëtum, ajë pa tjetër së është një blok, është tokë ndej o andej, edhe disa njerës vendosin mënyrë të vullnetshme me i besu Perëndis, disa e lojnë kështu si kur hajtë se bëhet më mirë nesër pas nesër, por disa në mënyrë të vullnetshme bëjnë aliancë me satanajnë, e disa vetëm do shta punojnë njën kështu punëtor pa kontrat, po bojnë, si thush, punë për ta. Punë për ta. Behar, është kjo e përmanëm sfera shpirtuare. Djollin apo dresin se një populli burdushi tha që ekzistojnë edhe punon me ta, doktori tha nuk ekzistojnë. Pastori tha që e nje Biblia dhe feja tyre, që ka thët Islami dhe ti si predikus si fesë Islami dhe si dietari kësaj pune? Islami, feja Islami, pranon që ka krijesa që quhen e gjin, shejtan. Po. Dhe na në gjuhën tonë i them djalli, dhe ka përmend Zotin Kur'an. Dhe ajo çka na fillojnë me lexu Kur'an është e'udhu billahi minash-shaytanir rajim, kërkoj mbrojtjen e Zotit që të mbron prej shejtanit gjatë punëve të mira që i bëjun, punë të mira, unë kërkoj që Zoti të mbron nga djalli. Jo të bashkëpunoj me djallin, po të mbron prej tij, të largohen prej tij dhe pranon feja islame që ka djall. Ka dreç, shejtan, ka melaqe, dhe si pas fejtë tonë, islame, parat krijesa që ka kriju i madhe i Zotin melaqet, dhe mas melaqet ka kriju Zotin shejtan, e gjind, dhe pas e gjindve ka kriju Zotin njerëzit. Po, a do të me punu me këta, a do të me punu me ta? Që njeri punu me ta për shambull? Me gjind nuk lejohet me punu. Une do të thëmë edhe njëherë. Po, thuje. Këtu prapaj. Para jush gjithve që unë jem të folë si pas soazav të islamit, për atë punë edhe jem artë sëtë me folë. Për atë punë edhe i thirë me folë. Qashtu. Feja islame e ndalën me punu me e gjinë. Qofshin të mirë, qofshin të këqe. Ata jenë e gjinë. Oshë një popullë. Të po thu që dresi si mirë, që i kështë dresë. Dresi e dresë. Dhe nuk ka asë një ajeti Kur'anit, asë një citati Kur'anit i cilit ty të jep një sinjal që duhet me punu me dreqen. Po duhet me kërku mbrojtjen e Zotit prej tyne. Dhe ki me punu me tjerë bëllë. Ki bëllë tjerë me punu. Dhe bëllë me ta zëmën punu. Jo. Burdush, po, a ban... Po, urna, halë urna. Nëse së më pengojnë. Jo, të keme të ngu dhe e sa thush tje kreva. Ju thoni në Bibel, zona fila nëmër 1 edhe 2. Kapitulli. E dim se më nëra 7 ditëve si është formu detë në ato qanët, zoqët e bimet gjithatë. Filloj Adami. E vurin gjumë Zoti, Perëndia si thot, dhe e morë një bri nga ajë edhe vunin mish. E formoj femnën, Evën. Pastaj i tregoj për bimë që i dregoj pëmët që mos të jenë pëmën e jetës. Kush është ajë gjartëni, ajë është djalli. Filim për menët gjartëni, dikun këtë ka fun një librës, Biblës, se edhjum 508 fletë, a 506 fletë,
si e kam lexue, e përmend djallin Satanajin. Unë nuk pi mohaj, unë i du të gjithë, edhe krishterët, ortodoksët gjithët. Du të lidhi këto, pasi një përëndi është, edhe një zët është, ju e dini që jove është një zët në qiela, po? Hoxha, thot, me Kur'an edhe me shëriat, thot që është një Allah një zët është, apo? Sa zota e në këtër ju lutëm? Një përëndi është, si... Prit, prit, tash, une, du mi ju pyt, lena ta kry dhe në fund. Edhe po pyt, po përgjigje. Po, po, dëshira i në, pastaj. Po, une, na e dim që vesh një zët është. Allahi, kur e dëboj djallin, në Kur'an tash po flasë, e dëboj që më smiron se është dhe Muhammed, pejgamberi, më smiron Zotit. Cilit pejgamber, jo Muhammed. Hazret i Ademit, ma të pare, të lutem. Dhe aj, nuk rrën se është, tha, Zot, tha, unë jam kriju pej flakës, pej zjarit, jam me inzdrishëm edhe jam pej me lashe matë mlaja që e ka moj dritën, pëse unë i miron se është, nuk ka deshtë. Okej, me të regot ashtë i mutash, aj e kërkoj një ndim, tha, o mardhri e marë, o Zot, tha, që je me i madhi, tha. Dut ma plëtsesh një dëshirë, tha, urna. Dëshira e ime, tha, masi tim dëbove, më qite pej rrugës, tatë. Unë e du, deri në ditën e gjykimit, deri në rinë gjallje, që më jepsh leje që ti fos njerëzit, ata që ka nuk jenë rrugë të Zotit që ti këthej më napsht. A është të vërtet? Si pas Kuranit, nuk si jetu e spjegu. Si jetu e spjegu. Unë ta spjegu. Si pas Kuranit, ti zëjmë faqin 536 e ki je në Kaidi. Lutna, prit, prit. Jo, Akaidi është liber, prit, prit, prit. Jo, jo, edhe në Kuran e ki njëjtë, edhe në Kuran. Lutna, unë e kam lexu, lutem. Lutna, që, unë thash deshta me përfundu. Dhe Zoti ja dha dëshirën djallit, lutem. Zoti i dha dëshirë edhe i tha, bo që ka dur në rrugën tane, derin ditën e gjykimit, dhe sa të rinjallë njerëzit. Dhe shtut, ju advokata nuk jeni me ndalue. Kur Zoti dha leje djallit, që bo që ka dur derin ditën e gjykimit. Advokat ju sjeni. Ju veç po lëpti ta mbrojtje për djallit. Kusho kjo djallë? Gjarni e quajnë në Bibel. Kurse ju shejtan e quani. A e ka një forcë. Ne dim që është vesh një zët nalt dhe nuk ka tjetër. Po dhe djali e ka fuqinë e madhe, i ka forcat e mdoje dhe mundësi gjithë shka më bo. Djali nuk një fe, e një vesh zët i nalt edhe asë këtë tjetër. E pëse përbërën për të përdojsh? Ha? Ja. Pëse përbërën për të dreqë? Djali. Hajtë po, po hoqë. Prej që ka foli, nuk ka pjesë e Kuranë. A mu Pe që ka foli, së është Kuran. Qka thëtë Kurani? Gjithë që ka në koftë, Kuran nuk është. Isha pas dëshirë mi u thanë gjithë njerëzve, se ka shumë njerëz që foli në emën të fesë dhe në emën të Kuranit. Do dalim pak më ka foli. Të lutna, që mos me trajtu Kuranin si kur në i liber ledzimi, ose në i gazetën, nësë përmeni emën e gazetë, ose në i revistë. Kurani është fjalë e Zotit, liber hynur, e cili ka zbritit e pejgamberi alayhiselam. Me leximin e tij bëna ibadet e adhurojmë Zotin. Kështu që nuk është mirë, do të më pas pak disa rregulla kur fol për Kur'anin. Ato që ka e tha kjo zotëria nuk është ashtu. Jo. M'falni, Zot libër. Unë çfarë do më thon doktorri për atë veten ose më thon kjo zotëri u kënej për fenë e vet, unë jam marr patin thon ashtu është. Se ky është i thirrën për tani nuk e di fenë e tij. Ani pse kom lexuar dhe ky ka lexuar fenë tim. Doktorit, mu me miqit me ka nevojli për doktorin, dhe të barë, na me miqit, unë i kom i përdorë, se i kom besu. Po nuk i përzi, na mi thonë që është ashtu, së qashtu. Apo këpëtën? Kurani e përmen që është shejtani, është dreqi, i malkum. Dhe ka tha Zoti, inne hur rajim, aja është i malkum, e ka qitë Zoti për Ahmetit vetë. Ja vetë me në arsye, pëse... E ndëgjojmë, bërdosh, të folmi pak... Po, bëher, vazhdo? E vetë me arsye është që Zoti madh, kure ka kriju Ademin alehi selam, njeriu në parë, pejgamber. E ka urdhnu Allah e Gjeleshanu për shak se ka thonë, u lekat kërëm në bëni Adem, e kemi ndëru Ademin, edhe pasarës të ti jemi të na, pasarës të Ademit. I ka ndëru Zotë, i ka ngrit. Dhe i ka urdhnu me lachet, me i ranë sejde, shaj respekti, ju adhurimi, i badeti. Duhet me kanë shumë qartë. Ju shaj i badeti, se në sejde i lejohet vetëm Zotit mira, ju dikuj tjetër, ju për ullë.
Faleminderit. Dhe Allah i urdhën me laqet bin sejde. I thët iblisit. Iblisi është? Që zëtri ju pëthët është prej me laqet. X, me njëherë, nuk është prej me laqet. Është kryesti. Shko, iblisi? Iblisi nuk është në familjen e me laqet. Ashtu thët edhe feja ju. Nuk është në familjen e me laqet. Është familjen veti, është kryesti veti. Dhe i thët Allah i dhul gjelal urdhënë dhe birin sejde, Ademit Alejsham shenë respekti, ka bo kryeneqësi, mendjematësi, dhe i ka thonë, o zëti madhë, ti këtë njeri e ke kryu prej balte, njeri u është i kryu prej balte, njeri u i parë, dhe unë jemi kryu prej zjarët, dhe unë jemi ma ingritu nëse sa balta, dhe kjo është vetëmi arsye që unë nuk i bizë njeri u nësej dhe shenë respekti, dhe zëti peti momenti ka thonë, inë në kë entër rëgjim, ti me të vërtetjen kryes, se dikush po ka bon gjusisht, po dhëtë njeri kryes, e dalë në prej rahmetit temë. Nuk është në mëshirë në Zotit Dhul Gjelal. Kjo është komplet aje shka e thëtë feja islame e jona. Deri që to e tregojnë, zdo hoqë, deri këto e tregojnë për punën i iblisit. Dhe punën i iblisit a i kërkon leje nga Zotit. E vërtit është? E po pëse s'pe pranën pra? Kusë të bërdësh? Ti the nuk është e vërtit që ka folë a une. Që a folë e për Ademin, diku e për mena une. Së kur i kërkon dëshirë t'i plëtsën Zotit. Qka thëtë në jetë, bërdush? Thëtë, masimum dhe bove, saj nuk e më hanë Zotin, e adhuran Zotin. Masimum dhe bove nga rruga, se unë nuk di bia demin të seshde. Pse? Unë jam me i madhë, thëtë jenë i nëzdrishëm nga flaka. Thëtë unë dua një dëshirë nga tjo, o Allah, thëtë o Zotë. Thëtë urna. Dua që gjdo njeri që do t'i bëj për veti edhe ata që ka jenë kunder të e. Thët, dëshira të plëtsoft, thët Zoti, të plëtsoft dhe jepi afitizuzve deri në kohën e ditës e caktuar. Pra deri rinjallje, do t'kesh liri bëtë që ka dush. Pasi, Allah e caktoj, shejtanin edhe i dha liri bëtë që ka dush. Pse njerëzit munohen më bua advokat më ndalu? Ti kërkosh si njeri. Si më gohati mini. Jo se mini. Tregon i blisi, ta. Zot, me jetë afat. Me jetë afat. Interpretu si mira. Zoti, pastor, a i nje feja krishtere, a i pinjef ka këta si fenomen? A lijuat me punu më ta? A ka mundësi, si pas fis të juj, me punu me këtë loj fenomeni, me këtë loj krijese, me këtë loj... Shpikoj edhe njëherë, si erdi satanaja, po demonët në egzistencin e tyre, si pas besimit biblik, pra Bibles, cila fillimet e para të Bibles në shkruat dykon rrët 2500 vjetë para Kuranit, rrët dykon 1500 vjetë dhe para dhjatës e rejnë. Në këto libra kashtë të vjetra, përmene se Satanai, kur ishte në qjel, ishte aji cili adhuronte përëndin me anë të muzikës. Pra Bible e për këtë shpikim. Satanaj bënte muzikë, i aji cili bënte adhurim të përhershëm ndaj qenës më të naltë, ndaj dhe vetë kryusit të ti përëndisë. Për pastaj, Biblia thot që aji kishtë aty thot orkestër të engjëve të panumrum që ishin nën urdrat e ti dhe aji një ditë mendoj për gjithë kjo muzikë sa ishte mirë një ditë më kushtu muaj e jo kryusit. Biblia kështu e shpjegon këtë konflikt qjelor, kozmogonik. Dhe atëre ndodhi kjo përplasje në qjel ku Satanaj u dëbuan nga prania përëndis edhe ra poshtë. Në qjel e kishtë emrin Satani, apo Shejtani që thuhet, po me ramin poshtë a i morin emrë të ri, që quët Luciferi, pra dritë rëndësi, ky kara, edhe dë gjithë ata engjë që ishin nën komandën e ti, nën rrecin e ti, nën dirigimin e ti, pashtu edhe ata ranë dhe jënë sot demon. Këta nuk kanë autoritet mbi asesim bi përëndin, po kanë autoritet mbi gjdo qeni njërzore tjetër. Demonët mund të kenë autoritet, po mund të pushtojnë, kanë autoritet në bëjtë dojtë loj personi. Por njerëzit që kanë besimin në përëndin, është një tjetër gjo, një tjetër realitet.
Krishti kur erdhi është faktikisht kjo betejë kush ka autoritetin. Dhe Bibla shpjegon që Krishti mori këtë autoritet që Satanai ka mbi njerëzit. Edhe kështu ai zhvendosi, mori hoqi pushtetin e djallit mbi njerëzit të thuhet se Krishti erdhi me prish veprat e Satanait në botë. Andaj ajo veprë që ka ndodhur në kryq dhe ajo ardhja e tij është faktikisht me heq këtë betejë, këtë realitet shpirtëror nga jeta e njerëzit. Po kjo nuk hiqet mirë automatike sikur ne gajtan nga rryma, por kur ti pranon vetë Krishtin jetën tënde, atëherë hiqet kjo. Pra, pak interesant pse publiku interesohet për këtë temë, se jam pak sikur më shumë jam për ekspert. Po në anën tjetër u kuptoj që ka kaq shumë literaturë që është edhe abuzive nganjëherë, ka kaq shumë ndoshta edhe burime që janë jo të pastërta. Po është në rregull me pas interesin me ditë. Po në anën tjetër ne jetojmë në një vend të lirë demokratik, edhe njerëzit kanë drejt çfarë duhesh me bë. Kështu që sigurisht. Vërdushi ka një opinion, në rregull është ndryshe, por hoxha ka opinionin që qëndron pas tina. Thot, du të respektohen tani që dim, jetojmë një jetë ndryshe, edhe ka vend për gjithë. Doktor, sa i përket demokracisë, po më duket se ka fillu pak me u abuzu me demokraci. Vërtet jem një shtetë demokratik, jem një shtetë shumë i ri, me një demokraci shumë dëbresht, po vetë fjala demokraci nuk na jep atë drejt me abuzu edhe me mashtru. Kush po abuzon këtë rast, doktor, dhe kush po abuzon këtë rast, nëse mund është pak me nëndimu? Abuzimin që po e thomë shumë thjesht, po flasim për një popullat e cila e ka një nivel shumë tullt të arsimimit edhe edukimit shëndetësor sa i përket shëndetit mendor. Po flasim për një shtet i cili ka dalë prej luftës ku numri i psikologëve ka mujtë me u numru në gishtat e një shuplake. Po flasim për një shteti cili ka pas shumë pak psikiatra para luftës. Ashtu që është një pjesë e madhe që na duhet me bajt, përgjithë si jem na vetë psikiatrat, që ka mungesë të edukimit edhe arsimimit shëndetësor në kuptimin e shëndetit mendor. Se për para është trajtu nëse ki pun me psikiatrin... Falë zosi, marove. Ja, ko kështë shumë kesë, keve për kur gjo. Dhe gjithmonë mirët punë e psikiatrit për smundjet psikiatrike. Unë jam ai i cili po e promovoj shëndetin mendor. Jo smundjet, po një shëndet mendor. Ajo që kam pëlqej, kese edhe hoxha, edhe burdushi, a me thonë shoki dreqit. Sve thonë. Ja, në koshak. Edhe hoxha, edhe burdushi, tha kur cmuhëm, shkojmë të doktori. E pse këta tjetë pimer një ju pra, Cune për e thoni hajde të na, a ju kur të mundi nga shkojnë të doktorit. Vaj, doktor, a ka pas në e rast kur të ardhë, në e rast ty, edhe ki thonë që për doktor nuk je, o shko të hoxha, o të prifti, o të këtë rast bërdushi për shamon. A ka në e rast që mundi me orientu ju, doktor, nëse më smesheru dhe më konë për këta tjerë? Jo, atë moment që unë e vinë atë pozit, me që dikon të bërdushi, ose të hoxha, prej ordinancës tam, prej institucionit ku unë e punoj, atëhere shkoj edhe e kërkoj ndimën një shtrat atje në klinikë psikiatrisë. Ose atë ka ardhë në i pacient me thonë i më konë të vojtë ose të vërdushi për shumë? Po, kom pacientat së... Qa ka pas e pacient kërë ardhë të ti? Qa ke vrejtit e aji? Shikoni, unë e thash, po flasë për shëndetin mendor. Kure marim një mosh tre, trit kalojnë për një kriz emocionale, që është shumë normale, është një kriz zhvillimore. Nuk duhet me u trajtu si smundje. Ka plot qregullime cëllat me një mbështetje, me një rikëthim dhe të besimi që tri të humbin pak ma letë. Fuqizohen edhe fillojnë me këthyve të vlerësimin. Dhe nuk është ajo smundje. Mirë po, komune pacientat cëllë dvine dhe thonë kanë qenë të hoxha. Qëka kanë posa ta pacienta? Qëka do që tjetë? Qëka kanë posa konkretisht për shumë? Shiko, kur fillon problemi me ndjenja, me emocione, me shpirtin, thomë. Atëherë friga ma e madhe është, për shkak se kërkush nuk e din që ka vërtet do me thonë me u tranu, edhe thot unë e po tranone, unë e po qmenna. Edhe ajo është një frikë qaqe madhe, shkakton një panikë qaqe madhe të ata persona, që është shumë fështirë me i stabilizu në fillim. Edhe ajo frikë kërkojnë ndim gjdo kun. Edhe kudo që i qkojnë, shkojnë me shumë dyshim.
Hoxha më ndihmon shumë. Dhe nuk është problemi se nëse dikush ka një besim të madhë, beson në Zotë, po ajo s'ka lidhje se të une nuk ka asni, as musliman, as krishtera, as ortodoks. Të une ka njerës se të kanë nevoj për përkrahjen tem, ose më bështetjen tem. Të me thonë ka njerës që kanë nevoj. Sigurisht. Mirë po, musëm pengon asni një liber ishajt. Edhe kushdo që je kërkon një ndim, për mu nuk është problem deri në momentin që më ka ndodhë shpesherë. Me shku të hoxha edhe me thonë, qyre, ta shunet ko marë ndorë, edhe i len krejt i la që tu ne kom e qënosh. Ajo është një krim shumë i madhë. Se do pacienta psikotikë, se lëtion shumë të acarumë. Në fazën e acarimit. Kur ndërprehet terapia, ata për me i stabilizu në vynë 3 dhe në 4 mujë. Ndërsa nëse ndërpritet terapia për 3 dhe në 6 javë, ata në kthehen në gjendjen që mu ka me vytë prap 3-4 mujë për me i stabilizu. Edhe këtu është ajo e keqja. Nëse se më përzihën një la që mu së më pengon, është qështje e besimit. Por në momentin kur ndërpritet terapia është është krimi më i madh. Atë njerëz që janë për doktorin, unë nuk jam për hoxhën ose për njerëz të tjerë. Unë desha veç me thënë doktorit që ai njeri ai hoxhë që ka thënë Nali Barnat, ai nuk është hoxhë. Automatikisht nuk del që hoxhë. Për shkak se ai njeri i cili ose ai person hoxhë në thojza, që i thotë Nali Barnat, ai atëherë është doktor, nuk qenë ka hoxhë. Ti në Barna s'kupto sen, nuk din. Se kja profesion, se kja... Edhe unë ma herët i thash doktorit, i thash doktor me më qitë Barna, nuk thash me shku mu kontrolu se doktori. Po me më qitë Barna. Po, ka ndohë që morë njerës se ti e thu nuk jem. Dëgjë. Për këtë punë pa shkotë doktor. Na jem popull, të njem të njëjtë. Panvarësish finë, gjakin e kem të njëjtë. Traditat i kem të njëjta. Njeri ju, kur është në halë, njeri ju, kur është në halë, rase dikush i thëtë shko, dhe kap e qatë bander hopa, edhe deri sot thëmën e lësho, shko ati, a i shkon, së është në halë gjënojnë. Halë. A po këpëton? Sigurisht. Dhe ka njerës të cilët shkojnë të doktort, neuropsikiatrët ose psikiatrët ose psikologë, dhe doktori për thëtë vetë që mund vynë 3-4 mujë ose 5-6 mujë ose disa seanca për me stabilizu njeri ju. Dhe njeri ju, thëtë Zotin Kur'an, khulikal insanu, min el ajel, është kriju njeri ju i shpejt me kanë, i padurushëm. Dhe njeri ju të ashtë, kur e shef që pizgjatet terapia ose shërimit të doktori, aj pa duhet me nga të ashtë dhe dikun që ka, e ka hup adresen. Ka hup të ashtë adresen. Mirë po, unë nuk isha me mendu me doktorin që nuk ka kur gju për Kur'an. Dhe nuk du me marë personale që i vetëmi une në i Kur'an në Kosovë, pletë hëgjëla, s'ka qytet në Kosovë që nuk ka një hoxhë. Vishë ta ke thonë në vetëmi jetë i licenzumë për këtë punë? Ajo është tjetër sen. A ma që i kënojnë, ka pletë hëgjëlar, hoxhë, hoxhë, që është në punës i bashkësis islame, të Republikës Kosovës, dhe mirët me këtë punë. Dhe ka disa raste, i kom përmenë edhe maheret, që jenë disa raste të cilat i trajtonë Kur'ani, se Zoti ka thonë Kur'an, wa nunazzilu minel Kur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, ne e kena zbrit Kur'anin, që në mesin e ti është shërim për njerëz, nuk më ne mohën citatin e Kur'anit, po qëka shërë Kur'ani? Kur'ani nuk të bën operacion zemër, Kur'ani nuk të nërejsh ty bazën nervore këtu, është këja rani të rëtë. Nuk të marrë shpinë. Së të marrë shpinë. Pa i govet. Po, pra. I në jemi shumë të sinqert në fjalët e tona që i thujmë. Në thonë, Kur'ani ka disa pikat vetat e cilat miret me tu, ama jo me dishka që se ha pazari, që sta përtha komendja. Burdush, hoxha po thëtë që kur të ka njerëz nevoj për hoxhën, shikon në Kur'an dhe lexon Kur'an dhe në bazë Kur'anit shërën njerëz. Nuk të mojnë. Po, ti, më falë, doktori thëtë tek barna dhe ka atë... Dhe shka të thënë atë është në aspektin mjekësor. Une, në fakt, jëmë... Martin, në Kur'an, e ti në Bibel, e ti në mjekësi, o përdush, o përdush, shka o mërë kja punë kështë? Unë jëmë kraj doktorit. Ha? Po, hajde? Kraj doktorit. Pse? Pse? Njëzën vërtet kur kanë halë shkojnë në gjdo vend, po. Edhe nuk gjojnë shpres ma tjetës. One, gjdo mjek, gjdo pacient që i vjen, e pësa ki bo analizat e mjeku, të cili mjek, jetu i përdojrë barnat, vazhdoj, thëmë, shumë mirë të kanë dimu e. Vishë me rëdhe shto. Prit, prit, prit. Edhe,
vjen me dhe ato elementet e tona, me ato forcat tona, edhe vjen deri te lehtësimi i njerëzit. Prandaj, unë asnjë pacientit edhe din sa e nardh dhe do të ndëgjojnë këtë emision, çdo pacientit kur i thon mos. Konkretisht apo në pyetje. Hoxha thanë Kur'an, bazohemi kur kanë njerëzit nevojë për hoxhën. Doktori thanë në shkencë, mbahen në terapi të ndryshme. Edhe i nderuari tha që në Bibël nëse beson te Zoti dhe te Krishti shërohesh dhe nuk debaton demoni. Ti ku bazohesh? Unë i kom forcat e mi janë binatëshme që këta se përmenin. A që këto në këtë gjithë? Dhe gjëta. Ku bazohesh? Dhe gjëta. Gjini e ka një forcë. Ta ndëgjoj, ma ndëj, ma ndëj, mundi me ndëri, po? Bërdush? Dhe gjëta. Kema ta na që e ndjem të ndëshmit dhe i kema të energjit që i shumë i 9000 mjeglës. Ku shini ju të ndëshmit, ta shën falë? Ti po më bjesë me ata, a? Dhe gjo. Hajde, se s'pët nuk po mëjtë kopi për ka një herë, po mikë. Ta si Biblia, si Kurani e pranën që... Edhe shkenca. Shkenca... Shkenca jo si pranën, më falë. Djallin, egziston. Prandaj, kaq e kanë dëbu këta djallin, kur djallin vërtet edhe gjini ka forst madhe. Ki gjend mirë, e gjend, ki edhe e gjend të këshi. Pra... Ku bazu, ti me që ka punën? A lexon Kurana, Bibel, a shkenca. Na i kem ato elemente tona. Ka dhënë pak për opinionin publik nëse ka mundësi për dosh. Ku me anë qirive, me anë dezje qirive, me anë flakës, me anë të dhevit vërrezav, me anë fuqive elemente që i kem shkrujnë atë binatëshme, që dhe herën e pare këmë mujta dëshifroj që ka shkruj, nuk mund të lexon asë në Kurana që mund të din që fa shkrimi është, qëfar lutje ka në ta, as Biblia... Ka i këni morri këtu, përdojsh? E po këto vinë to, i fitën, babë mas babë, gjësh mas gjyshi, dhe e ato kanë shumë fuqit madhe. Nëse ka mundësi, po e ndëruar? Emri Satanajt në Bibel është mashtruesi, gënjeshtari. Biblia përmen që djalli Satanaj e beson Perëndin, por nuk i bindet. Pra ka një dalim mes besimit dhe bindjes. Tjetër thot që ai mund të shfaqet si një engjull, mund të shfaqet si një dritë, por është mashtruesi. Në besimin tonë të krishterë ka vetëm dy burime, ka vetëm dy forca. Është ai Zotit, e Perëndishmja, dhe është e Satanit, djallëzorja. Nuk ka një të mesme. Pra bërdushi kur lutet për ata njerëz ose nuk e di çfarë bën, ai duhet të di ose mund të regoj, së është i dituruhum, nuk e i dituruhum, po. Atëre, o ka mundësi me njënën, o me tjetërën, nuk ka mundësi pas njënën. Me cilën bërdush? Dhe që, te onë pa thash me herët vinë loj-loj pacientash. Po. Po më nëj aspektin fetar. A të vinë të krishtere për shambon? Shumë vinë. A i ndihmon? Shumë, kom argument, kom shënimet në libër që e vetën totë, krejtë. Krishterë, ortodoks, slavë, vinë tonë. E, a ka orë, më do në herë, në do në herë në i drehtë, të ti më shnush, që u smu. Po. A të në që u smu drehtësi? Po, lëfë, lëfë të tilë, po. Dhe, për krisht, unë ju ndimoj. Drehtës një? Ju ka që për urejnë drehtësin, gjdo kush, edhe... Drehtës më përdush, ojtë është taj... Po, po, do të me gjithë edhe njerin që i punën edhe me drehtësin që i largon. Edhe Zotin alë. Kodj, tarë të përna ka vëzut të neve pak ma gjatë. Apo banë mi e vërduhë si përre me drejshen, më ke thonë që ki shokë ndo këtë drejshen kështu. A dy të shokë në ngush, fartë që e ki e dëstë. Ki e mbollë. Ki ja. No. Atë kaloj pak për mendjes, apo nuk deshte vetë me unalë pak, për shak se përmendi këtë zotriju që të këfeja të tyne... E përmendi të këfeja vetë, lutna, po të lutna, e përmendi që jenë dy burime. Po. Ose e drejt që është Zoti ose djalli. Po. Dhe djalli është mashtrues. Unë deshta me pyet vetëm një sen. Po. Edhe ai që punon me mashtruesin, a quhet mashtrues? Plotësisht po. E që të të kaloj ti vetëm. E po të më thonë që po përdojnë pas të shtypen. E cila ko ka feja aty në veqe për përmen? Kjo përmeni vetë. Sa përendi ko kanë, kjo përthot Zoti është një. Ti pëthu Allah e një, Zotin një, apë thoni? Jo, Allah e Zoti Perëndia. Mire, Perëndia ose Allah e, Zoti është Zot, lutëm, një forës. Ne dim shumë mirë që ajri, toka, dheu, gjdo sen, është me një vend që nuk mund bashkohet. Po, një forës e monë, kush është aji? Një Zot. Okej, amë. Dhe o kryfën, amë.
Atëre, se a ke si, veç nisë të lutem. Një moment, një moment. Ai i devotshëm te Allahu, të lutem. Ai i devotshëm te Allahu. Ka marr një kohë tjetër biseda. Ai i devotshëm te Zoti. Unë edhe ky zotriu nuk kemi ndonjë divergjencë ose mos pajtim në Zotin. Jo, në Zot është po, dakor. Ai në Zot. E Kurani Zot. Atëre pse i ka ndarë fet, lutem. Drejtë. Rregull. Kur është në Zot, në qiell. Kuron i Zot. Kur është një Zot që i përmeni dytë, apo djallin për dëboni, anash. E ka dobu Zot e qaj qilë, në fjona. Po një për citani. Ke masi i devoqëm, masi i devoqëm të Zoti. A je i devoqëm të Zoti? Mendoj që po. Ti a je në gjendje me shkun kish me puth, Zojën e Bekune, Krishtin, fërgurat. Ska në vëllë në kërë. Kretë pa, kretë. Do t'a pysë një ozën. Kretë pa. Ti, ku shjen ata njës, lutëm tash. A japë përgjigje krishtere ma svarisë. Tash, unë do t'ju qesë dëve. Okej, po. Ku shjen... Në Bibel thotë. Qa thotë në Bibel? Krishti. Në mënd atit, birit, shpirtit të shenjtë. Po. Oshtë engjulli Zotit, apo? Kush? Krishti. Krishti është engjulli Zotit. Nuk është engjull, jo. Oshtë drita Zotit, lukëtëm. Oshtë biri përëndis. Biri përëndis. Engjulli Zotit, biri përëndis. Jo, ka dalem. Mirë. Për shemë, mas jeshtë një Zot. Pse kjo nuk shën me puth? Zojnë e Bekune, kryqin, kishin, ose ti me shku në sejsh dhe mu fal... Në bijin sejsh dhe burë, në bijin sejsh dhe... Qa do me thonë sejsh dhe burë? Edhe me falë shku rrëmë. Po, në të me thonë që një zëtë në si ofë. Po, nëse ka mundësi, mi përgjish pytjes, burë të ushit i ndëruar. Pra, në sejsh që përthotaj, gjdo i krishterë, gjdo person që beson përëndin a i adhuron, sejsh dhe është adhurim, ti a përullë shkrejt, vetëm me balla, këtë shtri, unë shtrijem krejt. Musliman dhe bojnë vetëm me balla. Adhurim është edhe duar të ishë, lartë më ngritë. Çdo lloj forme është e lirë. Por... Tek puthja që thate që ka burdushi, po, se met marak. Shikoni, në krishterimin, kur flasim për krishterimin, biblik, shpëtim, krishterimi biblik nuk ka lidhje me shën marin, me puthe, mi ju drejtua si për zoja qilit e zoja kjo duke është është tonë. Biblia nuk e parashënë atë njësësit. Si e thotë Biblia? Biblia thotë se Maria ishte një vajzë virgjër që Perëndia e zgjodhi që të lindë Krishtin. Kjo ishte Maria. Dhe nuk ka autoritet ajo as mbi një njëri, as nuk është shpëtimtarja, as nuk duhet të shkujmë më përullë për asaj. Një zakonshëm. As nuk puthet, është po, një person një zakonshëm. Por e zgjedhur për një mision hyjnor, kjo është ajo e cila është e veçantë e saj. Dhe as nuk puthet kryqi, as nuk besojmë, unë nuk kam kryq. As mbrana, as jashtë. As. Kryqi është një gjë simbolike i ku ka vdekë Krishti, mund është me majt, mund është mos me majt, por ne nuk puthim kryq, nuk adhurojmë kryqin. Ne adhurojmë një Perëndin, Zotin e gjallë, i cili është fash në Krishtin. Citimin, emën të atit, citimin. Po, kush është Krishti për ty na tregon? Është engjëlli i Zotit, edhe biri i Zotit. Ky është biri i Zotit. Unë të gjithë ja adhuroj. Çdo engjëll i Zotit që e ka kriju, pa marr parasysh te ortodoks, krishterët, musliman, unë ja adhuroj. Mu më futni ku doni, ja adhuroj i puthi i du të gjithë. Po, pra, vesh një Zot është. I dohtë më ron? Do të thotë nuk ka mundësi dy burime, më fal, doktor. Jo, ja, dy burime jeni ju. Unë e vesh një Zotit në alti besoj, edhe engjëll Zotit që ka i kala në tokë. Ti në është e besën Zotin për nuk i bindesh. Je i bindna. Jo. Je i bindna. Sepse nëse ti bënë mrekulli, sepse dhe ne mënë satanit mund të shërohen njerëz, unë i ne dim këtë punë. A mund të shërohen? Mundën, po. E po, ne dim. Atyre du të gjinë t'i lasë edhe për ta. Kjo ma shtrem. Nuk ka ma shtrem. Ajo është i përkashëm sa me i... Nuk është e vërtet, nuk ka vërtet. Sa me i shkaktuat të në bërësi. Se njerëzit kanë halën, nuk i interesën. Lutëm, nuk i interesën asgjë. Njeri kur ka halë, nuk i interesën asgjë, e lypë shërimin, e lypë dritën. Se ti bënë me kulli, kjo është gënishtër. E lypë dritën njeri. Njeri e lypë dritën, të lutëm. Njeri e lypë dritën, të lutëm. O me përëndin, o me gjallën. Unë jëmë për të gjithë, të lutëm. Po të gjithë s'ka. Unë i adhuroj gjithë. Adhurimi, unë i adhuroj gjithë. Unë nuk doj.
Unë as kënd fej, unë të gjithë. Me kubure, me tyrbe, me teqe, me kisha, me gjamia, unë e i, gjdo koni bindem edhe pi ujtë bekunë, gjdo send. Mirë, mirë, për ti vetë. Kjo shumë për më pëlqen. Po, doktor? Kjo shumë për më pëlqen. Cila këtë ra? Cila pjesë? Që kjo që i krejt pja dhuram. Kjo është biznes. Kjo s'pedo në kërkon, kjo krejt i këqyr, kjo krejt i shnosh. Bile, bile, për më duket ma i forë se këta dy. Se po thunë? Se... Ta, te dytë, e kam vesh një zotë. Varfër na, që në të shkretit. A kjo po thot dreqën komplot. Ja, s'tosh dreqën komplot. Unë ja dërëve të është engjëtë zotit, engjëtë zotit. Jo, jo, po folim Luciferin e këtë spëdu me hysë e së është fushë e emja. Po nëse është mashtrus, edhe ti po punon me dikon që jo mashtrus, qka je ti? Dhe gjë si pas juve që e flasin ta si pas fes, djallit që në ka mashtrus. Po pse zotit se shkatrej edhe djallin, edhe lanë këtë botë, e ka botë. E ka shkatru edhe djallin. Se ka shkatru, ja. Ja, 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 më falë. Ajdo me dalë edhe maj forse. Jo, shumë gabim e kjo. Vesh një sen, që po ja ja... One po ta ja përgjigjen, apo none me ta dhonë përgjigjen. A ta ja pune. A e dy qështë e ka shti shishe dreqin, e ka pru grujën. Zotit edhe e ka shti dreqin, shishe edhe i pru. Porët njëzë. Doktor, falë të dush, do të mërë pa përdo të dojë. Ka pokin qelë. Sa unë të kam gjallë, spektatori mirë në këtë debat, nuk kam fërë shumë, më keni pështu në këtë jao, se më karo pak me pushu. Doktor, apo kryet në Kosovë misioni, apo profesioni i doktorit, se pas betimit që keni? Po, se doshta mas pari hoxën me e pyjtë dishka, i akuzoj kretë ata. Shka shkrujnë hajmalia, se kom plot pacienta, nuk provoj me marrë vesh emna, përshka këse po më frustrojnë kur po di që është punë e terapisë që është ndërë të prejë. A kështë e rostë shpeshit vinë që ka gjendë në për njerës që me emrin hodë ose me emrin... Në psikiatri është një numër shumë i malë. Që të vinë që... i këtyne rrugëve? Që vinë të une prej me e shkojnë të hoxat, kthehen prej hoxës të une, është numri i madhë në psikiatri, se po folim për emocione, po folim ma shumë për shpirtin. A janë për hoxë, a janë për psikiatri? Jo, veç pak. Marun të janë, du shpëndzu parë dhe prapë se prapë smukë. Po që aty është puna, se kjo është bërë biznesun, a i thash, kjo super biznesmen. E ti qka jetë në tomë? A ti kini këto në privatën? Jo, tamën private jo, punoj të dikush. Jo, jo, unë e kom ku shkoj punoj. Po, personalisht private, tamën s'kom. A do me thonë pacientet hajde pe spitalit publik të unë në ordinancë? Qajo nuk më ka ndodhë kur. Ose shko të shpëtimi, të në shokë janë. Qajo nuk më ka ndodhë kur, po kur vinë në ordinancën private, ku punoj unë, përshka këse është një shtres që jo shumë e barfën. Cëllë tjetojnë kryesisht ose prindimave sociali ose një penzion që është dhe 75 euro. Ilaqe që janë ma treja, që kanë ma pak efekte ansore, një kuti dikun mas pak t'i kushton rrët 18 euro. Nëse dikujt i vynë, dy kutia, 36 euro, atëherë vje pyti ashka me ha, s'ka shka hanë. Bërdosh, a janë këtë njerëzit të smungë të vinë të ti janë për ty? Dëgjo, ata që janë përdorën time, unë i marrë dhe filloj mundona me gjithat forësat mija dhe ta letësoj njeri unë. Mjek ose i mjek, nuk mund t'a shëroj 100%, njeri unë, asune 100%, s'po thonë që e shëroj, po 100% e letësoj. E ku shëroj në këtë rast? Po, tash, unë e kom shumë edhe mjekës, du të përmeni emën, që i dërgojnë atë, unë e shofin që në vërtet, shkon një vjetë, 5-6 mujë, te mjeku edhe nuk mund të ketë efekte sa do të, edhe shef edhe mjeku e bazon psikiatrik, që kjo e ka të besimit e veta, vjen të unë me fjalë, me bindje, se mjeku mund të shëron me fjalë, edhe mund të asmun me fjalë. Ashtë të vërtet? E cili ko ka ma i zoti, a përshë e pa dreshin, hiqën edhe shnosh edhe të zmuj. Ja, ja. E ti tash, ku për jesën dhe? One edhe ka shumë me fjallë që e këshiloj, me fjallë, i ndimoj njeri. A bo një pykje me ta bo shumë drejt për drejt. Dhe zvesër. Për ata pacienta që ti ishe dhe tu, ti e për mjekun. Po, edhe i dërgoj o në të? I dërgon. Po, edhe nuk jam drejt për terapijë. Kur të kam nevojë të vi pa tjetër. Se ka dhe për ti... Ja, ka dhe për mjekve që i nartën. Kësi rrasë e tronë dhe s'moj, halas konë filmin. Ka dhe për mjekve që i nartën, lutëm. Ti më së meja. Po, ka dhe për mjekve. Po, pysë, që ata që i këshillon me artë të une. Po. A ju merë pare kur vinë të ti? Pa, normal që i do të me punu. Su kur ti edhe une. Dhe më thonë, dalë,
ta stavim këtë punë. Njërin që nuk e kontrollon, vetë i rekomandon i merr para. Shqo, si çdo mjekçi e ka ordinancën private, po, një kontroll që e bën. Po. Edhe e kshyr me atë instrumentin e vet. Pa, kiti një kontroll që e bën e ka 15-20 euro. Sa është një vizitë ti? 20 euro është. Vizita. Vizita. Sa gjatë ti një vizitë? Pa tash ndëgjo, tash në varë se si e ka problemin. Po mirë di sa sa gjatë për afërsi psikologjik, pej treve, pej tri javë, deri në 6 javë, deri në 2 muaj gjys, mund dal gadal çet premisohet me efektet tona. Domethën sa hard vjen e ka detet. Ja, vizita e parë është. E para, e dyta. Tani adhurimi i njerit është për shembull kur don me lën. Me në ru. Po, e shë edhe vetë sa puna bot. O nuk bëhe sukur beare që pja ban pip shtyn gjinën edhe me një kemik 2 minuta nuk kryhet puna. Po veç, me pacient do me punu ti, me pacient do me punu ma gjatë, me shqyr ku është efekti tina. Sa ko, sa ko, ja kushton një pacientit. Që, ata që i kanë për shemol ramjet efektut, po? Humbjet kontrolit, po? Jo, të kontrolit aspektit epilepsit. Mos në ndërprejt, lutëm. Balon ki ndërprejt herën e parë. Nuk ka po këmëron nësës, bëllë shumë... Aty për aty, se kem shumë raste që grave, nuseve, pa marrë pasysh, shkelin bi gjëra tila, dhe për herë, koqitën, humbin kontrolin. Edhe aty, ende shkenca nuk po mund t'i spjegojnë. A, ma, ma, pjote, ma... Dhe gjo? Kujna pithu, aty në që zdin shka është shëndeti mendor, ata kanë me të besu edhe apet si të koqitën vinë të ti. Se pëndo të këpoflit, ljutem. Po ma, të është nivelli shumë i rrës. Ja, të nivelli. Oshë nivelli shumë i rrës. Ka raste që ne të bimet njerëzë, në përdas me këto gjërat, gra që i mire me këto gjërat. Po? Pse? Ka gjëra që mund t'i mohan disa magjie dhe mund t'shkelën to, ose mund t'pin to, edhe për her e hu kontrolin. Po, doktor? Që kjo gota jam. Po. Hajde, banëm shka dush, ta sho qysh po bionë. Po, ka mundësi. Që? Në gotam, jo në tonë, në temë. Po, vesh nëse më lejon me shkru edhe me qitë dësen e do pikan ta. Vesh që janë i të mësë qëtë, se më helmon krej. Nuk qes. Unë e qes. Qëti ja bërdosh, doktorit? Të provoj? Qëti? Të provoj? Qëti? Të provoj? Qëti, po? Ti me pi ti, ka me pi prifti dhe ka me pi dhe hoxha. Ata s'po dojnë, unë e po të sfidojnë. Ata më të sfidojnë. A jeni d'akordit jo? Doktore, pa sfidojnë, lemi këta. Po, po. Shpera i pilët i tunë të në. Po. A gjeni i komar me veti. Dhe gjë, dhe gjë. Val, i komar me veti. Dhe gjë. Val, doktore të kas... Tha, mëra ma mu do uj me pi? Ja, kena me pi ton një tjetërit. Unë si jam mesmëre? Që, nëse këta me ndojnë që jam i djallëzosur, në të citojnë lutje, në të mjopin me pi, unë dhe të pi uj. Dhe t'i loj sytë. Bëni qka, dëni. Nëse prana një po, nëse prana një po, pa tjetër jam i pregaditëm. Jam i rikëtyr në pjesën e dytë në të pasë dhe misafirët tonë të ndëruar, që sonde i kemi në studio. Falem shumë për lëj-lëj gjona shëndryshme që po shqetsojnë opinionin publik dhe njerëzit tonë që drejtohen tek dyrë të ndryshme për gjetur shërim. Sonde kemi këtu doktorin, kemi Burdushin, Hoxhën dhe pastorin, cilët po mundohme nga zbërthyqë se të kur duhet me shku njerëzit dhe ku duhet me drejtu kjo njerëzim që ndoshta ka njerë dhe pa nevoj të këtë ndyrë të gabuara. Hoxhë, e ndëgjum doktorin, ndëgjum Burdushin, pastorin e ndëruar që falem gjatë për këtu tema të ndryshme. Ku duhet me shku njerëzit? Ku duhet me drejtu njerëzit që kanë halë të ndryshme? Unë e përmend edhe maherët që njerëzit, kur kanë halë, kur kanë halë që ku ti drejton dikush ata shkojnë. Mirë po, nasë si fej islame ose si hoxhëllar, në ndajmë të në dy pjesë. Një pjesë ndajmë e cila është për mjekë, sinqerisht është për mjekë. Dhe ti, si për shemë të marrë me epilepsin, të në ditën edhe të në natën, kënoj të kryt, bëdi hafa është e. Ndash kënoj Kurane, ndash kënoja Biblën, ndash kënoja tjetën, është njëjtë. Aja nuk në takon neve. Pës në takon neve. Nuk është mi me marë, nuk është mi me marë ti gjanat e cilat nuk takojnë ty. Tek ne me Kur'an, jenë që egzistojnë nga smimet e gjenve. Egzistojnë sëheri, egzistojnë mësyshi, egzistojnë veset të ndryshme, që shëjtonë, zotë i ka përmenë Kur'an. Të kurë me shku këta njerë se preken nga e gjendë dhe nga sahidë dhe... Që preken të kushtë dhe më shku. Dhe gjë, të kështë vetë fjallat ju po të regon që Kurani, po i spjegon këtu, atë shkët e Kurani. Po. Shkët e Hoxha, që është pasu si Kuranit. Shkët e Hoxha, i cili të kënën Kuran. Dhe të këqyrë me Kuran. Dhe Hoxha i cili e njef këtë pun, e din automatikisht, a njëri a për ty, a së është për ty. A për mjek,
Edhe këtu, është shumë interesant që ne shka fryna me Kur'an, kur njëherë peng pacientat nuk i mojna. Apo po përtojmë i thonë, ja, veç une jem për ty, një dhe s'ka tjetër, kjo është gabim, për arsye që njeriu do të me lyp ilaqin. E ilaqin është në dy sene, si pas Kur'anit tunë, si pas fest tunë është Kur'an, dhe është mjekësi. Zoti madhë ka thonë në Kur'an, lyp e ilaqin të në tokë, edhe në Kur'an, në tokë shka, jenë barë në atë pri tokës. Dhe në Kur'an, Kur'anit që përmena është shërus, po që shërën Kur'ani? Kjo është mrekulli, Kur'ani, vetë është mrekulli e Zotit Dhul Gjelal. Beharti po shërën me Kur'an, dhe dim që shërën me Kur'an, merresh me këtë punë, a merr parë njerëzve kur vinë dhe kanë nevojë për ty? Na Burdushi pas ka vizitën 15, 10, 15, 20, 20 euro. Doktori sigurisht e ka atë. Unë sinqerisht kam thënë edhe në emisionin e mëhershëm, edhe tash edhe do të them derisa të jem gjallë ose derisa të mirë na me këtë punë, unë këtë punë biznes nuk e kam. Unë këtë punë biznes nuk e kam. Unë me njerëz nuk i maltretoj, nuk i rraj, nuk i mashtroj. Nuk ju lypi parë. Nuk ka... Mi marri merë. A merë pare për të... Lutër, mi marri merë, më s'kanë të regjerë njërë. Po, kem të bisedu, me marri merë, po. Kem të bisedu po. Që se cili me ngu tjetër në din, po, bisedujmë, jësë i gratë. Okej, okay. A merë pare dhe herë, Unë fjalëve të mija, kur njëherë mrapa nuk ju bi. E thëmë fjalën, jem shumë i vedishëm që ka e thëmë. Dhe mbroja ta, dërin kja metë, e mbroja të fjalë. Unë e këmë thënë edhe herën e kalune, kur tim ke pyt, a merë pare, tash për më pyt kë, a më tim ke pyt. Edhe të këmë thënë, me më lanë pare, edhe 1 miliard euro ja marë. Me të lanë, kështu vetë. Falë bërdush, po? A jem të bisedu. Me të lanë. Nëse del një njeri që thëtë, a më i sinqertë, jo i pagun për i dikujna. Jo i pagun për i dikujna. Del një njeri që thëtë, hoxha, behar mi e kiqi, për i obiliqit, më kaluj pare, unë e gjanë që e kam matë shtrejtë në trup, e kam fenë ndraj. Falim derit edhe për publikut. Edhe një sen, kom thonë edhe në televizore tjera, që ai hoxhë cili lypare nuk e ka drejtim ata. Njerëzit vinë më u këshillu, unë jem hoxhë. Unë i këshillu, nëse ka një fenomen që hoxha lypare, hoxha që ka diplomën hoxhë është, e është imam, a vepron bashkësia islame mja morë, Dhe gjatë, diplomen njëriët nuk më njeme. Jo, diplomen së njeme. Nga e në punës. Mirë po, bashkësia islame i ka organet e veta. Po, sigurisht. Të cilat qohet në për organet ndryshme, nëse bën një gabim ose bën një shkeljet të reglat bashkësia islame, edhe është e vërtet që evidentohen ato dhe miren masa tek ata hoxhëllar, të cilat miren me manipulimin e qytetarve. Dhe gjatë, shpetim, unë jem shqiptar, jem gjak i këti venit. Ne përmeni dhe doktorit që jemi dalë mas luftës. Unë nuk dinë rajen ku ka Fukarallah ma shumë se të na. Fukarallah, haraq, fajde, dalavere, mashtrime. Edhe na më ju hybë në kryu këti popli, ku po jesëm na? Ku po jetë popli? Me Turk 500 vjetë, me Shka 100 vjetë, edhe me manipulanta që 15 vjetë, ku këj popull, ku? Do më thonë që pas hoxës, që pas ka manipulanta. A është haram me lyp pare nëse është nush njërin? Dhe gjë... Nuk thash me i morë, me i lyp. Pejgamberi Alejsan në hadith të cilë të raspetoni me Bukhariu thët, kur i kënën dikush Kur'an, ka thonë in shufije, nëse lejohet, nëse shëruhet, a mjep që kaqë, nëse shëruhet, jo para se me u shëru. Nëse shëruhet... Lejohet me lypa? Kupto, nëse shëruhet... Po, sigurisht. Unë edhe që ta nuk e kam, nëse shëruhet. Për shkak se, dhe gjë, na jim hoxhëllar, na jim shërbim të poplit. Na jemi në shërbim të popullit. Dhe 24 orë jemi me popull. Ndeka, ndarsum, mërzia, në hidhrimen, vrasan, plagesan, rrehje. Gjithmonë jemi me popullit, afër tina. Dhe shka po do të jemi bati popullit ma? Shka po do jemi bati popullit? Të kaloj pak të ndëruar e, pastaj e shkuj më një heran. Ndëruar, tha që feja krishtere i një fenomenet e magjisë zezi, një këtu të gjana... Nëse është besimtar të Zotit dhe të Krishti nuk dhe përton, dhe më thonaj, demoni dhe djalli, po. A ka në rast që në fenomen që ju e dini që ka ndohë dhe është drejtu të një shërus i këty në punëve, i magjisë zezë në këtë rast, ose i sehirem në këtë rast, se që e qunë feja islame? Nga komunitetë të jynë,
Nuk kam dëgjuar asnjëherë tash gati 30 vjet që një komunitetin ton. Nuk kam dëgjuar asnjëherë, as, mund të më thonë, me garantuar se s'ka pas, por unë vet nuk kam dëgjuar asnjëherë. Mm-hmm. Por në kuptimin e pyetjes që kishte Radhazi, edhe Hoxhës dërun këtu, ne i përmbajmë vargut të Biblës që thotë lidhur me shërimin edhe me çdo lloj shërbimi që i bën njerëzve të tjerë. Falas keni marr, falas jepni. Nuk ka asnjë lloj përjashtimi, asnjë lloj rasti. Unë jam lutur për shumë njerëz, nganjëherë edhe për ata që ndoshta janë armiq. Dhe nuk është asnjëherë, nuk duhet të jetë, as nuk u kanë asnjëherë as në motivin tim përfitimi material. Njerëzit kanë nevoja të ndryshme. Njerëzit sëmurën, njerëzit kanë edhe halle tjera. Dhe ne dimë se ata çdo herë kanë me zgjedh rrugën më të shkurt. Nëse është doktori më së afërti, kanë me shku aty. Nëse është më i shtrejti dhe nuk ka shërbim të mirë, mund me shku te Burdushi. Nëse Burdushi i kryen do punë atje, mundën më kryen, nuk e di. Ndoshta ka që i kryen. A beson ju në këtë punë që e bën Burdushi? Po, unë besoj. Unë besoj që ka njerëz që shkojnë atje, që mund më bëjnë më mirë, ai vetë tha, që përmisohen. Por për neve nuk ka ky shërim. Ky është vazhdim i mallkimit në formë tjetër. Ky është mashtrim, nuk është shërim. Dhe apartohesh me po pastor, nuk hala duke më. Nuk e përfundu, ta përfundon mandej kem. Po, më fal. Dhe njeriu vetëm duhet edhe një të ta sqarojmë që njeriu si qenie shpirtërore edhe doktorë din këto pashtu më mirë që ka afinitete me shkua, ka gjana që e matë ndalume, ka gjana që e tinzi në i qujmë, si magji, tinzi, ka gjana që e sekrete. Për shemë, trit, ma shumë i knash duhani kër e pinë më sheftë, se sa kër e kalin prani, po kështu. Kështu është edhe me përplot vese të tjera që janë dërtohën në psikikën e njeriu të në qenë shpirtërore. Andaj, edhe kur janë disa probleme shëndetësore, nështë, apo edhe mendore, ku ka nështë në lloj turpi, në lloj historie që s'munët me u shfaq, ati kënej, mundën ma letë mu më shef të Burdushin, nështë. Pa tjetër, e refej. Okej, unë di që ka ashtu, ne di, kuptojmë. Ka shumë. Por, ne nuk pranojmë kur që është një autoritet shërus, asësi. Dhe njerëzit tashtë, ne nuk mund, doktorin mirë e përmendin, njerëzit du të edukohen. Du të edukohen në këtë vend dhe në këtë vend zyrtare është kujdesi shëndetësor, mjekësia, institucionet, këto janë zyrtare. Por doktori pashtu e ka këtë kompetencë edhe këtë përgjegjësi edhe sot me treguar se vërtet, s'po them atë personalisht, po ku ka ra gjendja shëndetësore, vendit tonë, Burdushi, atëre këtë që ka punë që të mi pasë edhe ma mirë, me shku njështë atë edhe ma shumë. Se po thu se kemi nivel shëndetësin? Jo, nuk është. Doktor? Doktori si është gjendja. Gjendja shëndetësore në vendin tonë është, do thotë, e tillë të mërshme që njerëzit nuk i besojnë me mjekësisë Kosovës. Shkojnë, operohen me miliona, shkojnë, operohen në jashtë vendit. Nuk është se kemi ne mjek të mirë, ne kemi mjek të mirë shumë, por ne dimë çka ndodh, ne vetë kemi edhe kisha jonë, edhe organizata të tjera, ne kemi dërguar mjete të shumta, pajisje në qendrën shëndetësore të Kosovës. Edhe ato mjetët nuk punojnë, jenë treja, jenë sjellë nga jashtë, nuk punojnë. Çfarë bëhet aty? Po, nëse për ka mjekësia që folesh këtu, zoti pastor, nuk është e vërtetë se me mjekë që kemë në Kosovë, besoj që operatorët më të mirë punojnë edhe në këtë botën. Lutem. Mjek më të mirë, çka janë në Jugosllavë, që ishë Jugosllavia, apo të Kosovës tonë, i kemë më të përsosën më të mirë. Po është politika që i ka ndërhyje për të mërmarë dikush me shoqata, me që në për Shkupa, në për Beograda, është interesit të vetë. E pëse s'pjo shkru burë, përdikës? Se mjek që i kem na në moment. Shkru janë i fërë. Mjek që i kem na në Kosovë, nuk ka matë mirë. Po, interesi, politika, mohimet, hajtë se kjo s'denë se mjek të i kem të përsosër. Une thëmë vetë këto. Une, si Burdosh, kam sjell disa klipe, nëse është mundësia me na lëshue, disa pacienta që i kam shërue, mundi me lëshue, ishte do të ishte knasia e mirë. Ma vonë, atëherë do të apisim regjin, ma vonë. Edhe kandesh të vinë edhe disa
pacienta që jenë ka me erë, po nuk i ka lënë avalioni, është pak nejse se do të flasë për ta. Okay, ajë është ambicion që, na... që i ka politika dhe veta dhe nuk... Nësë është mundësia me nalëshu disa klipi i kam pru. Nuk kemi mundësit bim klientë shumë të sepse shëqyrë janë vendet, të këto është emision për këtu. Tash mund të flasëmi zdo gjo. Mjeku tha, është politika, citatë, në këti kuptojmë gjërat. Lutëm, çështja e magjisë apo të gjinit, këto janë këtë botën. Por do të shkosh në Amerikë, kush i bën këtu? Në Amerikë, ku do të shkosh në botë? Kush, lutem. Kush e i bën bordo këtu? Ku do në botë? Ku do në botë? Ndaj, ku do në botë? Bën të gjërat, parashikojnë të gjërat. Kush i bën të na bordo? Kush i bën të na bordo? Shumë thjesht është. Kush i bën shumë thjesht? Pasi e përmendni Satanaj apo Dreçi Mallkun, ai e shtyn, ju hin shpirt. Kush e shtyn ato? Kush i thet atij Satanos të hamomit, shko të shpëtimi e jenin trup. E po që të është esenca që është përmendet me vitet gjata. Aj ka gjelozi ndaj njeriut. Kush ka? Mund të hakirët. Aj për shemë. Dhe këshur aj ti të trazoj, ta smuj, ta bëj për veti, aj dënë të krijoj ushtrin e vetë. Kështu që nëse të hinë një gjinë në shpirt, në andë jo matere, dhe fillon të depërtoj në trurin i njeriut, se gjinë nëse të hinë, të hinë bas shpine dhe fiksohet këto dhe direkt në trunin e njëri. Edhe atëre, dirigjon. Sukur që i kemë shumë, ka dhe mjeku pacienta, paranojet. Pra ka raste tila që i ndëgjojnë zonin, e shofin fotografien dhe qmenden dhe ata thojnë po mësëlmojnë, do të mbrasin, dhe kështu njerëzit nuk i kuptojnë. Nuk i kuptojnë njerëzit, pra ndaj, zdo e gjedë, zdo cete që i botë, nuk mund të shofë. Pse nuk mund të shofë? Se trupi njeriut përbëhet pe i gjakut. Pe shumë qelizave dhe truni që i ka me miliarda. Dhe kështu që jo materin nuk mund të fotografoj CT-ja aparati që mund të zbëlloj. E për shpirt, jemi na këtu edhe ja letësojmë shpirtin. Ti! Ba. Kuj, kush i banë këtu edhe, kur du të me shëru këtu edhe? Të regona se njerëzit janë tu të trokit, ndoshta thashtë edhe maherë, në dyrë të gabume për me gjithë shërim. Si jeni një këtë fenomen? Të kur dhe të me shku njerëzit për burë që kur së muon, mëse po zëtë, unë me rangë këtu farë punësh. Problemi kryesorë që njerëzit, Zotë Dhul Gjelala ashtu i ka kriju dhe njerëzit, disa pejtynit mirë dhe disa pejtynit këqia. Dhe disa punojnë punë të mirë dhe disa punojnë punë të këqia. Dhe kjo ndodhë në gjitha aspekt, në gjitha sferë. Dikush është studenti mirë, dikush kanë vjedhë, dikush është kështu, dikush anë. Në varë të është sfera. Sa i përket ka ana e fesë tonë, islame, jenë njerëzit të cilët, njerëz, insan, krije se Zotë Gjeleshanu, e cila bashkëpunën me e gjenë, me shejtan, bashkëpunën me ta, dhe mirët me dë njëje, me dë senet, cilat, ndoshta për mendin e njeriut, ndoshta është ka njerë dhe pa koncept, qysh. Mi po ka shumë senet, të cilat jenë pa koncept në kry, po besojnë ashtë të qysh janë. Dhe nuk ka spjegim. Nuk ka spjegim, është që ashtu blanko, ashtu besohet. Dhe ka për e ty njëzë të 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 bashkëpunoj me këto dreqnit, me shëjtan, me gjin, me sene, bashkëpunoj, edhe me këto i lidhën e të fanujet, atë smundjet që i bajnë. Kjo është. E kur dhëtë me shëru tash? Po, doktor? Puna e paranojës, tha që mendet, do me thonë është komplet, po e të regojmë një pasqyrë psikotike kur ka halucinacione, qoftë akustike në linë që ofë dvizive që ishe. Edhe është gjini që ka him rame. Mu më së me e që është usit më si doqë. E dyta, hoqë dhe është ta me të pytë dishka. Na, për me punu në shëndetësi, mjek të mirë, të këqë e qysh do që tjetë, na e marim një licencë prej dikujtë. Edhe si cëli që punon me një ordinancë, e nuk ka asë një licencë, dhe me thonë nuk ka mjek edhe është vepër penale. Bërësia islame e ka kushtetutën e vetë. Qysh ju po provoni me embrojt vetë vetën, prej që ty në pseudo hoxalarve, që i thirën si hoxalar, marim pare shkrujnë hajmalia, se se bëni edhe ju një licencë kush mund me fry, kush mund me u licencu, se është një e drejtë. E dyta, po flasim, fjalla hoqë do me thonë mësus, predikus i fesë, po jo shërus. Oshë predikus i fesë, edhe predikon i fenë. Jo në kuptimin me shëru. Une e kuptoj se një njeri cili e ka një besim të matë, një njeri që i beson dishka, une e kom bazë shumë të fort për me punu, për me ndërtu vetë besimin e ti. Po e dyta, une po ju thomë se kom kolegë, i cili është prangos për 10 euro,
A ndodhë bashkësia islame dikon me prango se marrin shumë ma shumë euro. Unë e këmi burdushin ka thonë këmë marrë kerë. E neve në ashtim burg la, për edhe 10 euro ti mund me marrë kerë. Edhe kështë në është ma shumë kerë. Dhe ratë më kanë kërru. Po, të gjemë hoqën burdush? Pasim pytje me dy pytje, doktor. Po, behar? Pytje e parë që ka licencë dhe pësë do hëgjëllartë, unë pëlqeve shumë këtë pjesë, për shak që bashkësia islame ende nuk është regjistruar në shtetë. Pike e parë. Ju e kini kushtetutën, hoqë, e juja është. Me kushtetutë tonën, asë një prej këtyne nuk bajnë pjesë në bashkësinë islame. Billi, unë e këmë sëllë të me veti, rasishmë ka ardhë, është rinvesti që ka bërë kjo për hulumtimet në Kosovë, dhe ka marrë tu, më në me qyru edhe në internet që ka qitë, që është në krye me Mamed Mustafen, që ka thonë që hoxhëllarët dalin, bashkësia islame del e para në Kosovë, që nuk ka kur farë manipulimi. Hoxhëllarët e saj komplet. Bashkësia islame, dhe ka bërë investi. E para, më falë. Tjetër tim, kjo është bashkësia islame. Tjetër tim. E dyta, bashkësia islame, unë e përmena vetë. Ne nuk kemë ordinanca, doktor. Nuk punojna me ordinancë. Nuk e kemë vendin dhe tha që hoxha shërën. Hoxha nuk shërën, as doktorit nuk shërën. Zoti shërën, këta jenë sebep. Doktorit që ka bënë me ilaqe, të mjekon. Të ndëgjojmë, të ndëgjojmë. Bërdush kur nuk më thonë që jenë shërëj, ke thot ti. Zoti, edhe na. Allahi, Allahi shërën. Zoti, ti të pore baba, sebepi. Ti të pore baba, këtër, që ta shërë baba, he. Sebepi të shërën. Lutna, dhe ne si bashkësi islame, unë e përmenda dhe në fillim që unë e kam marrë me lene miftiut Republikës Kosovës, dhe me thonë ata hoxhëllarët e cilët jenë në patronajën e bashkësi islame, të gjithë e kanë këtë drejtë me këqyrë si kur une, më marrë me këta njerës, me i këshillu, me i full, me i kënu Kur'an, Kur'an i kënujmë, asë e bojmë operacion, asë e dojmë barna, asë e ndalujmë pjetuit, asë pjetuit, asë pjetuit. Dhe me thonë, na kemë një koncept krejt tjetër, dhe Kurani ato që i përmendni, që i përmend edhe në maheret, të nuk janë që na do të me pas një prej shtetit një licencë. Mirë po shteti, duhet të lutëm. Pe bashkësi islame, kush është bashkësi islame, si kur unë a jemë këtë në regullë. Se kemë linë për bashkësi islame. Po, saj përket ty në tjerve që jenë të ushit në mend të hoqës në thojza, në mend të hoqës, dhe punojnë si hoqë, ka plet për grave në përkosu, këta është mirë shteti me kërku prej bashkësi islame, ani pse shteti e din shumë mirë sa hoxhëllari ka, sa imama në gjamija, sa punëtorët bashkësisë islame janë, dhe të tjertë më marrë shteti me ta, jo bashkësia islame. A ka shumë mashtruhë që njën ju në nënpetëkën e hozës i mshive, nëse në nënpetëkën o ati që është i thirën për këtë punë? Ka shumë, është e vërtet që ka shumë. Që ka duhet me bo me ta? Po me ta shteti... Mëndimi tonë, një mëndim tonën. Mëndimi jam është që, ja, jeli shtetin, se shteti është funksionan. Aja ka obligim, po thashtë të mendim tonin se të nuk je këtë rrë shtiti. Mendim jam, unë muj vetëm një thonë njerëzve që mos shkoni në dyrët gabume, po shkoni ato ku është Kurani, ose shkoni ato ku është mjeku, edhe gjane vetë mos vetë, filani thashtë shkoni që të shko. Se në thashtë halëgjiz mi thonë, kape një bander li, dhe që ato rrënë deti të shu. Êshtë halëgji, ka zërë, ka telashe, dhe këta njerëz do të, dhe gjë, na jem shikëllë 21, jem vitin 2015, dësene që si mërë mendja, se percepton mendja, nuk më në mashtran. Se percepton mendja. Sot ka jetë shkenca, sot ka njësë rinia, sot jem të mësu, jem të ushkollu, jem të jetë. Ti nuk më në manë me pralla. Ti nuk më në shme majtë mu me kashelasha. Ashtë thonë, ka thonë, për thëtë, shka thonë. Hej, të nësene dëpta. Të nësene të cilat nuk i pranon në iri i cili ledzën, mësën, studion. Se Zoti ka thonë vetë. A jetin e parë që ka zbrit në këtë si përfaqe të tokës, ka thonë, e këra, bismi, robbi, kele, dhe i khala, mësa dhe studia. As ka thonë, falu, asni në, asni, ka thonë, mësa, studia, ngritu me dituri, ngritu, se Zoti ngrit ata që i kanë dituri, mësa, shkolla, pëse mësë më shkollu? Mirë, kërë pyta porë e burdushin, kush i bën në gjitë, se hiret, apo këtu sanat e këshia, pastori tha, aj që i bën, aj dhe i shëran. Cile është mendimi jëtë për këtë? Mi do vete kjo pak mundërit me doktorin që është ja ligjore, legale, kushtetuse, se dhe tha pëse nuk i arreston bashkësia islame. Jo mi arreston. I dënuar, dhe thedi shkëm. Jo, jo. Menon, sa preventive. Na e kemë këshillin etik, edhe çdo mjek që i shkel... Ka pasojën, ka konsekuencen, po. Këto regullat etike, morale, na e kemë edhe gjyqin etik.
Pse na dojmë e mbrojt mjekësin prej atyne që nuk i përmban regulave etike. Në këtë kuptim, bërësis islame kërkon nuk e një los një pseudohoxh ma shumë se bërësin islame. Mërdushi i karan fije, kjo me kërkon, kjo mund me bo shka donë. Mirë, jeta shëshënore është organizume në institucione, po, jeta shëshënore është organizume në për institucione dhe institucione juaj, këtë tras ka përgjësi për trajtimet e smundjeve psikike e gjithë tjereve. Por, për praktikat tjera, shpirtërore si trajtojnë andeja këndeja të ne, nuk është këtë zyrtare në Kosovë, andaj, përgjësi njerëzit në Kosovë janë të lirë që ka dojnë me bo, ka dojnë me shkua, si ata vetë jenë të bindun. Kjo është një liri që ne du të pajtojme dhe ne së mu të kontrolojme. Kjo është abuzim me liri, ju lutem. Kjo është abuzim me liri. Një pacient psikotik i cilin ka plot të lashe, i cili ka një depresion, i cili e kërsnon çdo moment me bo vetvrasje. Nëse unë e lëqoj, shko ti, ku ta gjesh, a i shkon në shtyllën e parë dhe në varë. Ajo është përgjithsia jemi. Për personat që s'jen taft me povendimin e vetë. Për dëshirin e njerit, mund të shkoj... Për personat që nuk jen taft me bo, një vendim, ty në ata normal, një pajtona me të shumë. Po vim të e pytja jodë. Po. Ju thot ma erët se nëse shërohet këj personi me mëgjie, se hirë, kështu, ta është pëndodhë që ajtë prapës muët, ose tjetëri, kush pe i bën këtu? Apo, a pyet kështu? Po. Unë thash... Ju thot, ai që i bën edhe i shërën. Unë thash që unë mendoj dhe imi bindur se ata që i shërojnë këtu se hire, ata edhe jo lëshojnë mbrapa. Se hire? Po pra, po një mënyra tjera. Ata mund t'ja lëshojnë? Jo, jo lëshojnë, sepse ata ajo është bërim, njërë që s'ka qysh. Ajo është të kushi ujtë. Po kjo njeri kja që ta hujtë, që ta kam e natin ty, ta kam kështu pak, mu me ta bo një të zezë me këtu gjona, a i beson të e gullet? Jo, shpetim. Ne imi njerës edhe burre grue, burre grue jenë në konflikt. Edhe në këmu imi krejt me e satanizua edhe me këshyrë tërë gjdo raport dërë njerëzorën këtë mënyrë. Nuk mërët me shkua. Njëriju për me pas pache, ngushtëllim e njëri tjetër nuk ka nevoj me shkua. Nga një hera aste hoqë, aste prifte, aste pastore, aste bërdush, nga një aste edhe të mjeku nuk ka nevoj. Se ka ofë si shëruse. Jo, s'po themi për shëruse, po... Njëri ju duhet të doj tjetërin, sepse njerëzit më shumë të i kanë probleme, sepse ndihen të pa dashtëm. Kjo e problemi maj madhë dhe psikologjik. Kur njëri ju njët i pa dashtëm pe i burrit vetë, pe i gruosa, po pe i prendereva, fmiva, rrethita, normal që ati do t'i krejon probleme shumë atë mdhaja, dhe nuk është pun këtu diçka e zezë, që është diçka ahu me satana, me shqitana, jo. Kur njëri ju si cili do thotë kur reflekton negativisht, shikoni, unë përlezoj vetëm disa vargje lidhur me këto çfarë thot Biblia, se si në duhet të mendojmë. Thet, gëzohuni, shikoni, gëzimi Biblia përsakton si forcë, mu gëzuem. Prandaj, kur gëzohet popli ka, çfarë shneti ka kur gëzohet popli, po normal kush po kujdeset për gëzimin e popli. Po mu gëzuhu këtu është. Po thot, gëzohuni gjithnjë në Zotin, po i thejmë përsëri gëzohuni. Butësia juaj le të njëhet nga të gjithë njerëzit. Shiko, butësia. Ne kemi vrazhësi pej mënyrës ku e lojmë kerrin. Thot, butësia pra le të njëhet nga të gjithë njerëzit. Zoti është afër. Mos u shqetësoni për asgjë. Mos u shqetësoni. Por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndis me lutjesh, përgjërimesh dhe falënderimesh. Dhe paqja Perëndis që i tejkalon çdo zgjuarsi, paqja ka shumë rëndësi, do të ruaj zemra tuja dhe mendje tuja në Krishtin Jezus. Së fundi vëlezër, gjitha gjërat që jenë të vërteta, gjitha gjërat që jenë të ndershme, të gjitha gjërat që jenë të drejta, të gjitha gjërat që jenë të pastra, të gjitha gjërat që jenë të dashura, të gjitha gjërat që jenë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto i mendoni. Pra nuk ka nevoj asë për fej, asë për preft, asë për hoqë, asë për mjek, asë për bërdosh, asë për hajrosh. Se cilë njëri është i aftë mi mendu e qito, edhe më nëjë që shëndeti është këtë njëshë. Hajde për dërdosh dhe me unë dërgjë. Njëri kur ka halë, ka problem familjar, ka të lashe me familje,
A ti nuk i intereson kur gjo. A ti i intereson me gjithë letësinë e shpirtit, edhe me kry punën, a nuk ka kohë që të mirët me gjërat e me besimet, shkon dështë a i pravon, në fund, don a i ta ketë qëtësimin, edhe në shpe, edhe në shpirt, edhe në familje. Pra, problemi që ndonë, ka shumë manipulus që i bëjnë gjërat e tila. Tash mos t'i përzim me disa faltor, falzor, me kafe, me këto gjana, nuk jemën me ato sene, unë jëmë krejt me tjera sene, të lutëm. Me qëka përbërdosh, jemë se më hongë në resë më kam të kajtë. Lutëm, lutëm, më herë, po veç përdu një konkretisht se më hajtë. Më tha që i kam ata... Une edhe një, apeloj, dhe gjë gjë, dhe gjë, une edhe apeloj. Të gjithë hoxhëllarët e nderuam që i kemë Kosovë, edhe priftat, po dhe Ministrinë e Shëndetësisë, ta bojmë një salë nëse është mundësia, një salë, dhe ti marmi njerëzë ata që i kanë edhe punë mendore, edhe problemet të halëv, edhe me marmi demonstru me ta, që të në provë bërdushin, ja, në provë. Ata pacienta që i kanë probleme edhe psikike, apo nëse i ka hy djallin shpirt, ne të merë priftin në egzusizëm, ma mund t'ja i kë djallin, hoxha, mjeku, pastaj, le në mundë bret punojën e, bim 15 pacienta publikisht për e thëmë, edhe atyre, men edhe vlerëson i punën time. Ska po në vëndin t'jo për në mjë. Vëndushi, hoxha, ta që, Zaku, po thëtë po lip, më falë, ju këthonë në emision e fundit, që hoxha lorët janë rënca. Pse po merresh prap me hoxhallarë? Kemi lënë që në emisionin e kaluam, ku në kohën e ha, mbal, ke thonë që jo, unë s'kam problem me hoxhallarë. Prap, mas një emisioni ke thonë që prap janë rënca. Dëgjoj. Hajde. Ta, jo këta po, po thom shumë, shkojnë postojnë fotografi të mija kunder, gjërat të mija kunder, shkojnë i qesin ato iksa, nëse kam folë dikon një fjallë, ndëgjoj, shkojnë ma për sëritin e për Facebook-an e për interneta. Ja, banë me thonë që filan hoxha, filan hoxha, filan hoxha o rëndës, e jo këtë hoxhallarës janë shumë. Ndëgjoj, ndëgjoj, asë njoni nuk më dënë muë, asë njoni nuk e pranojnë punën time, jemi sigur që asë njoni. Dëherë? Se së pëmenin provë, më më provuë me rast tila, pikrisht hoxhallarë në të vinë, të më thirë, në të shkoj. Ka më rakë me thonë në dëshkej, se ka thonë dëshkej dhe në gjema me falë gjema të hoqja, për s'ka orë. Atë ka orë, haloni me? S'ka orë. E para. E bashkot. E dyta, e dyta... E dhe ti me falë gjema në prema, e dhe thonë në ditë. E dyta, hoqëllartë nuk e pranojnë, nuk e pranojnë zoti, se pranojnë Kurani, se pranojnë Jasun. Shkurt. Këto? Po, punën e ti. Se pranojnë zoti. E ka, si e nuk dhenë. Pa gjëllarë, asë më një dhe folë një. A mund e me la bojë për herë dhe një përshkrim, pëse se përnozë zoti punën e bërdushit, për shumë? Bërdushit përmeni vetë pak ma heret, nëse s'keni harru jo. Jo s'harru, që ta unë ta qësa 12 vorev, do ujë gjenazës, do qësi, do qësi. E ato senet e na nuk jenë, ato jenë kufër, jenë mëzbesim, nuk pranuën të na, nuk pranuën Kurani, dhe që... Gjinja po shlirohen, po shlirohen, jo në kojën e funit, po për ditë. Jo në kojën e funit, po për ditë. Une nuk e di mas... Ashtë interesant që nuk është mirë fort më marrë me këto sene, sinqerisht. A dhe më ba shumë atraktive kjo tim. Jo në beson dhe dojnë në funë kësaj pune. Edhe herë në kalu në kanë që mi dhanë funë... Kemi thonë më ka klip që më orë dhe herë se ka thonë kohë se më kam eftu. Kemi lip me dhanë funë mirë, po në kësha pas qef që njerëzit më vedisua vlazen. Njerëzit me u shkollu, njerëzit me mësu, edhe njerëzit me gjithë vetën vetë. Nuk ka nevoj me bare reklam. Nuk ka nevoj me thonë, unë e bëj. Popli e vlerësën vetë. Ne. Unë e reklam kur si kom bo vetit, mu gjithë më kanë ftu televizionet e Kosovët e Shqipërisë. Tash edhe Zhenev, vjetin e kalun është puna jonë, është majtë vetë me njerë shka mire me shpirta edhe shëru shpirtëror. Në Zhenev është një konferencë e dyta që do tjetë tash... Panajiri shpirtit. Po, panajiri i dhejtë. Se edhe studimet shumë janë ka holumtojnë për njerë që shërojnë me mite, me mite. Panajiri makina, vo për të... Dëgjo, tash shumë i redim, po nëjë se këta zdojnë t'i pranojnë realitetin. Unë e tash kam pas rastin, se rasti tëtë, ju mund të folë një qka doni, në Klin, ku shpia që dhe bod nga djali, flaka që del që 2 vite, dhe kanë shku 13 hoxhëllarë aty me citime dhe me lutje dhe nuk kanë bërë asgjë, dhe Top Channel-i edhe 2 djemë të RTK-s, së shpeti dhe në fund prillit edhe deri në fund majt do të agjirojnë filmin dokumentar, se si kanë ardhë, në basme direkt,
në vendin e ngjarjes se çka kanë bërë do të treguohet. Tash mos ta bëj publicitet. Veç ata 13 hoxhallar këtë Kosovë janë 13 hoxhallar bashkë me mua. Nuk jam 13 hoxhallar, por ndoshta janë kanë faltuar. Jo, s'in kanë faltuar. I përmendin emrat ata vetë familjarët dhe kështu që në shtëpi ndiqet flaka, vazhdimisht para territ shtëpia e kallto që 2 vjet del huti aty. Kush del? Huti. Që del huti. Edhe për herë del flaka, këto fenomene mund t'i citoni edhe ju edhe s'doni t'i pranoni, kështu që njerëzit janë në hall dhe kështu që i ka marrë masa unë edhe çdo sen po kryet. Ku do të më drejtu njerëzit, doktor, që kanë probleme të ndryshme të natyrës stil? Tepër shumë hapësirë mediale ju ka dhënë një fushës e cila nuk ka kurfar bazë shkencore. Nuk ka bazë shkencore, po njerëzit bëjnë të mëparë, doktor? Jo, të unë njerëzit vinë kur t'i argjojnë pare të burdushi. Se vinë që të unë o pa pare. Se po të kjo shkojnë njerë, a? Po. Ja, ja. Se nëse kjo një seancë e pagu 100 euro, e unë e 20 euro. Tha, qka di kjo për 20? Kjo për 100 o ma i mirë, ma i fort. E kur i hargjojnë që ato pare... Nuk fa 100. Po 5 e mirë, 5 e shkojnë. Ku do të më shku njerëzit? Njerit ka nevoj. Shikoni. Po i dojtona pjesës sre. Jonë disa kriza zhvillimore cëllat paracitën në periudën e rinisa dhe zhvillimit. Ndjenja ma e ronë, që pastori filloj me folë, është ndjenja e dështakut. Kër njeri e ndin vetën se ka dështu, është një ndjenjë shumë e rëndë me cëllën shumë fështirë bala pa qohët. Një bisedë me psikiatrin edhe me stomatologu, një vetëmi dalim është në to, se stomatologu të hapë gojën e s'le me folë. Ndërsa unë insistoj me folë sa ma tepër. Shëndeti mendor nuk është psikiatria diçka që duhet me vazhdu me e marë si diçka shumë e keqe dhe se ata njerës kanë metë për kërkun. Psikologët dhe psikiatrit kujdesen për shëndetin tu i mendor, jo për smundjet, ta shohim si shëndet. Ta hjekim atë stigmatizim. Krejtë këto tjera të jënë ma ndryshe. Asë une nuk japë 2-3 seancat e para me njëherë ilaqe. Se nuk është zgjidhja të ilaqet. Une mas shumë ti i besoj njeriut edhe fuqisë cëllën e ka në shpirt. Edhe ajo është diçka që fuqizohet edhe të i kalohen të tona krizat. Dëgjo, mjek mund të flasin tash, për njeri tash, kur ka hal, shkon të mjeku, edhe nuk mund zgjen i lasht të kjo, nuk mund ta që të sa jetën shpirtit, pra ndaj, a i vjen të roket. Une asyën se thiri me zërë, vinë dhe lypin shërimin, mundin edhe ju ndimoj. Njerëzve. Po, ju ndimoj. Indërruar? Pytja ishte se ku do të drejtojnë njerëzit. Po. Dhe po them se njerëzit zakonisht zgjedhin me pi nga burimi i pastër. Jo nga një burim i ndotën. Gjderu shkjo. Njeri u kasunim me zgjedhë që është më e mira e drejta. Që është e zgjedhra e ti që ka për vetën e vetë. Më të mirën, si për vetën si thot popullin. Pra ndaj, edhe në këto tema që kemi folë, po kështu duhet me zgjedhë burimin e mirë. Gjdo gjo që mrapa ka një që është sekrete, që është misticizm, që është diçka përfitim personal, që farë është diçka që nuk është e hapër, që nuk është edhe shkencore, ne nuk udhëzojmë njerëzit nise nësaj rrugës. Njerëzit zakonisht këtu mendojnë me zgjedhë zgjidhjen, nga njëherë harrojnë që ne jemi edhe për mu pjek në për balafacime, në për probleme, kundrështime. Ka dhe një proces që është e pjekuris. Nuk është veç mrekulli me këtyje lumin, për duhet nga njëherë me hi edhe një për lumë. Pra, shpeshtër u kini gabim në zgjedhën e njerëzve të rive, si dhe mos që mënyrë të mrekullushme mundohen mi zgjedhë problemet e veta. Andaj drejtohen në adresat gabume dhe burimet të gabushme. Pra, ka dhe një proces që është pjekuri, ka një proces që është përvoj, ka një proces që është diçka personale, ka proces që është edhe pragmatizm. Në fund, unë po e përmbyllë që
Krishti thot, duaje, çka është pra shëndeti mendor, shëndeti psikik, po dhe besimi ku është, si është. Krishti tha, duaje Zotin, Perëndin tan, me gjithë mendje, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, edhe me gjithë forcat. Por nuk do të mund dalë veç këtu, sepse ai vazhdon thot, edhe duaje pra ata që sheh me sy, njeriun, si vet, por si vetë vetën, dhe respektoje ma shumë. Pavarësisht një njeri, a është i keq, a është mëkatar, a është satanist, a ka bo beslidhje, ma satanin, a qysha i shëron, a së shëron, ne do të duam. Unë bërdosh nuk të rej, nuk të rej. Asë në spiju reju? Asë një person nuk u rejhet, pavarësisht për veprimeve, se gjetjen kryon nga Perëndia. Dhe do të duam, dhe me ne kjo është ajo se si do të mu drejtue, dhe Krishti thot që, kërkoni Perëndin me gjithë zemër, edhe atëherë unë në kom ju shfaqë. Pra njerëzve shumë e qartë këtë thirrje biblike, kërkoni me gjithë zemër Perëndin për çdo problem, tani dhe ai ka më të shfaqë. Faleminderit shumë, Behar. Kisha pas një mesazh me dhënë për gjithë njerëzit, që mos shkojnë dikon me sy mshel, mos anojnë ka ajo që kam dëgju ose kam pa, po le shkojnë ajo që ka është burimore. Dhe mos shkojnë e për faltor, në për mashtrus, në për gjanat e ndryshme, për shkak se këto veç dëm dobi nuk të bjen. Veç dëm. Dhe sinqerisht, më dhimet popli, unë jemi poplit, popli jenë të mitë, i du dhe këshyri mi respektu dhe mi ndihmu sa të më. Të ndëruar shikus dhe ju, telegjikus që son të në ndoqet në First Channel prallë më të pan, i falendrojë mësafire që son të ishin në këtë debat bukur gjatë, duke filluar nga doktori Burdushi, Behari dhe pastori ndëruar, mus me kam bërë gjanveç të shkojmë me ata që në mbaj neve gjallë, marketing dhe këthemi pas pa. Agun, lëshu fore. Fore, është atin fore, është sigur vica, pak ma e shkurt, pak ma e gotë që të me kesh njejt. Unë i më Leo, djali mas shtatë qika shumë i pasur. Zhap, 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 zhap. Fandjerit, fandjerit. Që që dhash që mas shtatë qika dhe i pasur edhe... Atin qa për pike i pasur, që se kumë ditën e... Po shtatë shokë, tu ma buje i pasur, i pasur, që kish pare babi. Qa jo pipike, mu zmarok edhe shatë qa kanë, edhe qëta ishin këtë Swarovski qëta. Për një me po, shtrejt ishin, më kanë tregu, po se disha shumë interesejke. Qëre nga një trep shumë interesant, gati ja ku marit qëlimit me vujt. Dë me dhanë ku shumë ku me jetës përpare, one si qenjë njërzore, ndullëm një shok hajt në shetit, ta për maja pa të kirën e kuq Ferrari, në aty në kom një Ferrari, Bentley, nuk pjau dje dhe emë, në aty vish me ngjyra, ma kalaj, i kuq i ziu i portokalti e kom edhe një vjollce, vjollce, shumë si vjollce është, edhe be mera i shoku kirën, pi gro pak si shpejt, une nuk di edhe mi gro, une vish e shtin parin edhe pak ka dalë që të ishtë në tut, na, kur a i shoku jam pi gro, shpejt, e kina shkel një vajzë, me veturë e këshin shkel një vajzë, edhe ta shte qysh e këshin thamë policia, na e shumë fajtora, bëden se i na konë shpejt, ajo u konë zebra, qa po di e mërë shumë mirë, se ta shkëm e shku më bërgë, edhe jem shku në shpejt, këm pritë policinë në ardhë, pritë këshështu, pritë qështu, bile, edhe pritë qështu, pritë qështu, shkova apet, nuk herdhën policia, tha shabu mre, edhe pëthira apet atë shohu dhe hajtë dhe dalën bujnë aventura, diçka, kur pëshom një varë fotografi. Përshkojnë atë fotografi, na, i dhe nga ka mund cipë nga qitë në foto, tha, apo do një portret, a qysh? Tha shio për tre, ku pëshet tretin, këtu vish dyjë, na vish neve dhe dhe bëna më fatë. Farë bu dole. Edhe masanina, e zbulova dhe një thanjet vjetër, hinduse. Që të gjeka Azia, dika veri lindore për bike, dhe më thonë njeri, kur po deke më shliru, vishë po të fke më shliru. S'kisha dhe në diqka ma interesant, shliru. Dhe
e shkelëm atë vajzën që ju tregova, pam, pum, rapatap, ajo i shkoa në spital, kur na ta policia në erdhën për me, tu këzova, e ti marë pare të që të shabakëshish policisë që erdhën atën, që shumë interesant. Kur për marrin atë dostin temë, tha shë hej ku peqani, a i një normal, tha dhe të në arrestu e me që polici? Tha shë mërë mu, pëse këto, unë e bukëm qef, tha jo kë ju kam shoferi, e te marrë veturën të shkaj të shkeli një njëri tjetër, bam! Ambo ato e shkela për një me më arrestun, tuk zova, a di sa shumë, tha shë adin burg interesant, burg aty që asko, ka njerëz vëqit vrash dhe ka njerëz shumë jënë të mirë ata, abden, se kam bosherë, unë i kam qenë njerë që më problematika, den, kështë si natyrë. Kur përshkoj, adin, po më shtinë dhomë, aty su më këshin shtinë dhomë, mu më këshin shtinë WC. Si e që të shakë, rrë që aty i shkojnë ajo sholja. Ta shkoj, tja, po vjenë ma hekë qëta se së më bedurë e jërën. A i thamë, burg i e këtu, po dhe bashkë që jë më burg, nuk i marë në WC, po i marë në burg, tja, po në... O ti tha që ashtu e ki, edhe tani ma përmen ka aty një këmë pasë në dhomë një farë, i shkon kriminell, ordiner, abstrakt, turpanana, tinti, pjau, tapa. Po, që asë i shkon, edhe ma boni, aj, tha, o, djohol, tha, e ke përvu e sapunin, dhe halo, jo? Edhe tha, sapunin, për çka është në raj sapunin, që apëmbin, tha, unë i kom krema të shpia në sapun, më sdi kur kina përdor, vish para luftës. Tha, sapunin, tha, më trajnë tokë, e sen, e? Mua i shkon të më friguzo, më ku shkoha në WC i këshim pas këtu që qesi në vishë shkumë, s'kish pas sapuna. Thash, ma pas ka lëshu fore se, unë tuta, abdin, e tutu, e tutu, e tutu, qa që tuta, dikur më hini friga, shumë. Edhe... Tani edhe aty dyshysh të të maltretu e herë të shteshin mullahe, mos mullahe, vishë shumë interesant dhe disa njerës të mirishin aty. Aty kish njerës që e këshin vro një shok, e këshin vro pëllot njerës, kish njerës që këshin vjedh banka, që ata thash po ashtu dhe nga më të sanit vjedh i banka. So interesant, dune, aj babi i ka një farsefi, e këmë qef mja që shmëntu, adin, aj mja bedh, dune, që ashtu. Kur që shem kanë të u knaqëm, burga, aty se kushtet e runa, edhe e shesha që përdu me vujtë, më vike shumë me vujtë, abden, tamë në më vike pak më keshke, abden, po, të vujtë, të vujtë, kur më ka ardhë një farë avokati, djallë është mirë se erë dhe jemi në këtu, avokati, që gjithonë, gjithonë, thash, parlo francesë o parada? E jo, djallë është ta jem kështu, une, avokat je i lirë. Urna, thash, pse jam i lirë? Thash, ajo goca ka thënë që ka qenë fajsaj, ti si e fajtor. O zëtë, po vuj, sa mirë! Portokale moj, të sola u ty Gjullet e limoni doj, na vinit mi kry Në një portokale moj, të sola u ty Gjullet e limoni doj, na vinit mi kry Ule kokë poshtë moj, se që më do gjimali Vite era jote moj, aron portokale Ule kokë poshtë moj Se që me do gjimali Vite era jo të moj E aro portokali Ola! Ishim ne të dy o moj si sorkale Përmi koka tona voj, lullet helni vale Ishim ne të dy o moj si sorgale Përmi koka tona voj, lullet helni vale Ule kokë poshtë moj, se shme do gjimali Vite era jote moj, aron portokali Ule kokë poshtë moj, se shme do gjimali Vite era jote moj, aron Portokali Ova! Bravo maestro! Bravo shpëtime! Ova!
afroni gotë, se ajo më bëri ta malkoj gjithë botën. Sot e mushi gota deri në agim, drille vasho shtatin veç për qepi ti. O ti djal me kladine, dezma këtë zemër të shkret. O, o gitar ti më sfusho, sot e tjetrin ajo po e do. O ti djal me klarine, o djegja këtë zemër të shkret. O të fitim ti më sfusho, sot e tjetrin ajo po e do. Shokë ma ndimoni, ti haroj këtë hale. O le të vjetu pani, edhe mos të ndale. Sot e ajo tjetrin, po e ledha ton. E zemra i me mjera, po qane po bajto. Bravo! Faleminderit Besart. Faleminderit Besart. Faleminderit Bendi. Ene të dashur shikues me zërin e bukur të Besartit personte e përfundojmë prallë me të pan, duke falendëruar publikun që sonde ishte nga Putojeva e mrekullueshme një duart rokitje. Duke falendëruar sponsorët tanë dhe stafin realizues të këtij emisioni që janë çdo javë prapa dhe para neve me realizimin e emisionit. Faleminderit shumë. Shihemi javën që vjen. Natën e mirë.